Mirëmëngjes nderuar miq, mirë se vini në Dita Jonë, mirë se vini në A2 CNN në një tjetër takim së bashku këtu për të qëndruar nga ora 7 deri rreth orës 8:45 minuta me mjaft të ftuar, me lidhje të drejtë për drejta dhe gjithçka që na ofrojmë këtu në Dita Jonë. Unë jam Aldona Minga. Edhe unë jam Blendi Salaj, çdo mëngjes me ju pra siç po ju thoshim, për të mbajtur të informuar, zonja Zotrin sot është e martë, data është 19 shkurt. Mirë. Super. Është një ditë e re, ne kemi filluar të bëjmë disa ndryshime të vogla në program, do të provojmë kalendarin të sjelljem në një formë tjetër sot në programin ton. Gjithsesi, kemi edhe një temë e cila do të jetë shumë e rëndësishme, por kjo do të vijë pak më vonë. Bëjmë një hyrje? Po, patjetër, le të prezantojmë teleshikuesit se për çfarë do të flasim sot, vetëm disa prej temave që do të trajtojmë në emisionin Dita Jonë. Edhe këtë vit Instituti për Demokraci, Media dhe Kulturë organizon Ditët e Kujtesës. Ky është edicioni 4 të këtyre ditëve, që kanë si qëllim që të mbajnë gjallë kujtesën historike të vuajtjeve që shqiptarët përjetuan gjatë periudhës së komunizmit. E ftuar sot në studio është pedagogja Jonila Godole, e cila e drejton IDMC-n. Parlamenti diskuton disa ndryshime në ligjin për koncesionet e formës së partneritetit publik-privat. Ndërkohë, ish-ministri i Financave Arben Ahmetaj ka depozituar një projekt ligj që rrit me 6% të vëshëm për mediat online. Për të diskutuar mbi këto zhvillime ekonomike, ne do të kemi sot në studio dhe Angelo Aruni, gazetarin ekonomist në A2 CNN. Shumë prej jush mund të kenë provuar ta bëjnë kubin e Rubikut dhe dini se nuk është as pak e lehtë, por ne sot do takojmë dy djem që vetëm mund ta bëjnë kubin, por mund ta bëjnë kubin me sy mbyllur. Kristiani dhe Samueli janë fituesit e kampionatit kombëtar të kubit dhe sot do të vinë në studio e na tregojnë se si ja dalin. Interesante kjo në fakt, më kthehet brapa shumë në kohë, le të themi kujtesa kur kemi qenë fëmijë, ka qenë loja e momentit atëherë që luanim ato kubet për të parë dhe për të kthyer të gjitha ngjyrat në të gjitha faqet e kubit që të vërtetën gjithmonë se kam realizuar asnjëherë. Ti me siguri do të kesh. Po si pra, ashtu mendon ti. Jo, unë kam realizuar vetëm njërin anë, unë mund të bëj një anë të kubit. Në një anë ta kthej një ngjyrë të vetme, por është e vështirë që të bëj anët e tjera. Megjithëse ishte shumë e bukur përmendja që ti i bëre kubit. Sepse po thoshe që dikur kur ishim të rinj, kjo ishte mënyra se si argëtoheshim, njëra prej tyre. Një nga mënyrat. Dhe ka lidhje me pyetjen e sotme. Po, është vërtet ka lidhje me pyetjen e sotme sepse duam vërtet të dim opinionin tuaj. Nëse të rinjtë e sotëm a e din apo kanë një uri vërtet se si jetojnë në diktaturë. E kemi thënë këtë sepse siç e patë edhe nga headlinesa që sapo ju prezantuam, ne do të flasim pikërisht për ditën e kujtesës që do të përkujtohet pikërisht nesër datën 20, për sa i takon edhe le të themi krimeve të diktaturës, gjithçka që është përjetuar në atë periudhë. Mënyrën se si jetoi në atë kohë, kufizimet e mrekullueshme në thonjza që jeta psonte për shumë kënd që jetonte në diktaturë, por të rinjtë e sotëm ca gjëra nuk i din fare dhe kjo pastaj mund të kthehet në një problem. Është e vërtetë sepse ne kemi kujtuar paksa edhe kur kemi përmendur dhe kemi folur për ditët e Holokaustit apo jo, më 27 janar, ku sipas një të përditshme britanike, në mos gaboj nuk e di, më duket The Mirror, thoshte që një përqindje e mirë e të rinjtë anglezë Holokaustin. Pikërisht, pra nuk e dinin që ka ekzistuar dhe ne menduam që sidomos për të rinj që kanë lindur mbas viteve 90, ka shumë nga ata të cilët jo vetëm që nuk dinë se çfarë ka ndodhur në diktaturë, por pastaj dhe ignorojnë deri diku apo jo? Po, patjetër. Sa njerëz mendojnë se ishte mirë, kështu që është e nevojshme që ata që e dinë dhe kanë jetuar të tregojnë si ishte vërtet. Le të themi gjithashtu që është mirë të kujtohet jo për arsyen të nostalgjisë natyrisht, por mbi gjitha për të kuptuar se çfarë ka kaluar apo gjithë rrugtimi që ka bërë populli shqiptar dhe ndoshta këto momente të errta të historisë të cilat vërtet asnjë nuk i dëshiron të rikthehen, ndoshta duke i kujtuar dhe mbase duke mbajtur një qendrim të dur, do të na ndihmonte që mos i ribënim sërish ato hapa sepse me të vërtetë janë momente që asnjëri nga ne nuk do t'i donte apo jo. Patjetër. Por pyetja që ne kemi sot për ju ka të bëjë veçanërisht me të rinjt. E vërtet. Sa e din ata se si jetohen në diktaturë, po më shonte mendja Olon, që ka sot për shembull bare apo restorante që rikrijojnë, po themi me sende që vinë nga koha e diktaturës, duke edhe ka të rinj që i pëlqejnë këto, dhe duket sikur po kthehen pas në kohë, edhe kam përshtypjen që ajo është një
nuk t'i jep realisht domethënë se si ishte, sepse ti gjen vetëm Ndjesinë e gjërat e vërtetë, apo bukura jo? por jo vuajtjet që ishin pjesë. E vërtet, sepse ka momente të cilat ne i kujtojmë gjithmonë, i flasim, i sjellim her pas herë, sidomos kur vjen data e 20 shkurt, aq tepër që përkon edhe me rënien e bustit, të mos gaboj, të diktatorit, kështu që është momenti që mbase disa çaste të tilla decisive në historinë tonë t'i rikujtojmë, edhe për t'i mësuar edhe të rinj tanë që në fundit këto gjëra kanë ndodhur, apo jo, sepse duket sikur janë pjesë e një filmi apo e librave të historisë, por në fakt kanë ndodhur dhe prindrit e tyre kanë kaluar dhe kanë shkelur pikërisht në këto momente dhe prandaj jemi këta që jemi sot mbase sepse edhe për arsye të asaj periudhe negative domethënë, këta që jemi sot, e kuptova. Jo, në të mirën dhe në të keqen tonë. Ke shumë të drejtë, bashkohem me ty. E din të rinjtë e sotëm pra se si jetojnë në diktaturë, mund na shkruani në Facebook apo në Instagramin ton. Ne ju mirëpresim atje, zonjë zotrinj, le të lidhemi tani me redaksin e lajmeve këtu në Radio CNN për të marrë edhe disa prej informacioneve që janë shumë nevojshme tani në mëngjes. Po, lidhemi me Erionin i cili është në linjë në studion e lajmeve. Erion, mirëmëngjes. Mirëmëngjes Olona, mirëmëngjes Blen. Mirëmëngjes. Nuk e di, ke dëshirë ti të thuash diçka në lidhje me këtë pyetje që kemi hedhur në faqen tonë në Facebook? Cili është opinioni yt? Jam i vogël. Je i vogël, edhe normal që po. Je i vogël, po jo aq i vogël. Dakor, të kuptuam atëherë se për çfarë duhet flasim në ato kafet e gjata mbas emisionit bashkë. Të tregojmë ne ty. Dakor, mirë Erion, linja për ty atëherë. Faleminderit. Zonja dhe zotëri, mirëmëngjes dhe mirë se erdhët në takimin me informacionin. Siç pati paralajmëruar Lulzim Basha vendosi radikalizimin e aksionit opozitar deri në djegjen e mandateve. Ditën e djeshme ai mori mbështetjen e deputetëve dhe të aleatëve në opozit për një akt të paprecedent që nëse nuk ndalet në kohë çon drejt një krize të sigurt mazhorancën. Por rruga që do të ndiqet për djegjen e mandateve është ende e paqartë, megjithse fillimisht Rama e priti me mosbesim, duke konsideruar një bllov. Pas ditën e së hënës, në zyrën e tij kanë trokitur ambasadori i Bashkimit Evropian Luigi Soreka dhe zëvendës ambasadori amerikane Leila Moses-Wans, trokitje që shtojnë presionin tashmë në anën e mazhorancës. 3 persona të tjerë u arrestuan ditën e djeshme nga radhët e protestuesve për akuzat të kundërshtimit të punonjësve të policisë, goditje për shkak të detyrës, shkatërrim prone dhe prishje të rendit e qetësisë publike, ndërkohë që në gjendje të lirë po procedohen gjithsej 9 persona. Policia po heton sekuencat filmike të protestës opozitës, po bëhet gjithashtu verifikimi i pamjeve ku hidhen gurët, shishet molotov, prishja e kërpudhës, si dhe goditja e policëve. Prokuroria e Tiranës ndërkohë ka nisur verifikimin e veprimeve të Gardës së Republikës. Do të kontrollohet zbatueshmëria e procedurave standarde dhe plani operacional i Gardës për ruajtjen e kryeministrisë. Një veprim i tillë bëhet pas akuzave të opozitës 2 ditë më parë se Garda dhe policia shkelën ligjin dhe rrezikuan jetën e qytetarëve duke hedhur gaz lotësiellës. Edhe pse Shqipëria është një vend me shumë diell, vitet e fundit po rritet numri i fëmijëve që vuajnë nga rakitizmi. Alarmi vjen nga mjekët, të cilët thonë se mungesa e vitaminës D dhe keq ushqyerja po shtojnë pacientët me deformime të kockave. Shenjat e para të rakitit nisin në mungesë përqendrimi, nervozizëm dhe vijojnë me deformim të kockave. Pacientët më të shpeshtë janë fëmijët e zonave rurale, pojnë mjekët, të cilët apelojnë për trajtim në kohë pasi kjo sëmundje është e pakorrigjueshme. Media ndërkombëtare Bloomberg bëri bashkë presidentët Hashim Thaçi dhe Aleksandar Vučić, edhe pse virtualisht në 2 artikuj të ndryshëm. Ata folën për marrëdhëniet e normalizimit të marrëdhënieve mes Kosovës dhe Serbisë. Thaçi foli për optimizëm, ndërsa Vučić përmendi ferrin. Ndërsa Kosova shpreson tek arritja e marrëveshjes me njojë reciproke, Serbia ka bllokuar dialogun dhe kërkon heqjen e taksës 100% ajmallrave serbe. Një ujdi për normalizimin e marrëdhënieve mes palëve mund të ishte një shtysë e madhe për ambicjet e antarësimit euroatlantik. Federica Mogherini ka zhgënjur ish kryeministrin italian Matteo Renzi në drejtimin e diplomacisë së Bashkimit Evropian, saqë ai është penduar që e mbështetin në drejtimin e diplomacisë. Në librin e tij me titull Një rrugë tjetër, Renzi shkruan dhe flet padoreza se ajo ka dështuar në drejtimin e dikasterit që drejton. Në fakt ishte vetë ish kryeministri italian ai që e lançoi atë në Europë, pikërisht pasi e kishte zgjedhur si ministre të jashtme në qeverinë e tij. Ndërkaq që shefi i qeverisë italiane tashmë shikon kancelaren gjermane Angela Merkel si pasuesen e denjtë të Mogherinit. Megjithatë, Merkel ka bërë të qartë se nuk synon asnjë post në Bashkimin Evropian. Kaq për momentin. Faleminderit për vëmendje.
Mirë, faleminderit Erion për gjithçka që na informon, do të kemi mundësi të rilidhemi sërish së bashku më vonë gjatë emisionit. Është momenti tani në këtë, le të themi, blok informacione që ne ju japim, natyrisht nga politika, aktualiteti, nga sporti, gjithashtu pak më vonë me realitin, por tani është momenti për të mësuar përse takon edhe motit. Sot duket që tani më kemi hyrë në një periudhë të bukur me shumë diell, një fresk i këndshëm në mëngjes apo jo? Fresk i këndshëm, po është vërtet. Janë mëngjeset të bukura. Freskët, por janë ditë me diell, kështu që. Mirë, por të mësojmë diçka më shumë me Tanjën, në fakt, si do të shkojë sot. Mirëmëngjes. Mirëmëngjes të gjithë shikuesit e AdyCNN. Në fakt kjo mini pranverë nuk po ndodh vetëm në Shqipëri, ka përfshirë më shumë se 90% të territorit të Europës. Megjithatë më në detaje, edhe ditën e sotme, kthjellimet e veranciat kalimtare do të dominojnë kushtet e motit në të gjithë territorin shqiptar. Më të dukshme veranciat do të jenë pas ditës e nortë e mbrëmjes, kjo në zonat malore, nga veriu deri poshtë në jug, por nuk bëhet fjalë fare për të patur reshin në territor apo në rajon. Ajo çfarë është për të theksuar, orët e natës dhe të mëngjesit vijojnë të mbeten relativisht të freskëta, do thoja, pasi vërtet mund ta duken temperaturat e ulta, megjithatë janë mbi vlerat tipike të muajit shkurt, ndërkohë në orët e mesditës kemë edhe dje regjistruar temperatura mbi 17 gradë Celsius. E njëjta situatë paraqitet edhe sot, pritet maksimumi 16 deri 17 gradë Celsius, kjo në zonat jugperëndimore të territorit shqiptar, ndërkohë që pjesa më e madhe e zonave të ulta do të jetë nga 14 në 16 gradë Celsius. Zonat malore gjatë orëve të mesditës sot do të variojnë nga 10-12 gradë në zonat verlindore dhe ndërkohë në zonat juglindore do kemi edhe 14 gradë Celsius gjatë orëve të mesditës, pra janë temperatura të paktën 5 apo 6 gradë mbi vlerat tipike të maksimumeve gjatë muajit shkurt. Kjo ishte gjithçka për kushtet e motit për ditën e sotme për territorin shqiptar, megjithatë ne do të takojmë edhe në dyert të tjera gjatë emisionit Dita Jonë. Patjetër, do të kemi mundësi të marrim të tjera informacione, natyrisht. Faleminderit Tanja. Shumë mirë. Këto ishin informacionet e motit. Ne do të shikojmë tani edhe se çfarë ndodh në botën e sportit, por më parë, doja që të vinim pak një moment tani, një hartë në ekran e cila në tregon se si është situata në trafikun e kryeqytetit në këto momente që flasim. E se që mund të shikoni, dominon ngjyra e gjelbërt, e cila është indikator i një trafiku i cili rrjedh lirshëm. Mund të shikoni që ka pak ngadalësim tek rreth rrotullimi i Shqiponjës, ku priten me njëra tjetrën rruga Dritan Hoxha dhe rruga Teodor Keko, por për ndryshe heqim edhe tek spitali, pra te qendra spitalore Nën Tereza, që ka gjithashtu pak ngadalësim dhe zona e freskut kur zbret nga dajti, për ndryshe pastaj gjitha rrugët e Tiranës duket sikur kanë qarkullim të lirë në këto momente të para të ditës. Zotrinj, pak më vonë do ta rishojmë të hartë, do të shikojmë se si është trafiku në ato momente në mënyrë që ju të mund të bëni një shmangje, po themi të atyre. Sigurisht mos harrojmë që ora është thjesht 7:12 minuta, kështu që mbas edhe kjo është arsyeja që akoma trafiku është i kalueshëm, pa probleme të mëdha dhe të theksuara, po do të shikojmë se si do të jetë pak më vonë dhe do t'ju japim këtë informacion. Por le të rikthehemi tani sërish në studion e lajmeve. Kemi atje Erald Kodelin, i cili na jep të tjera informacione për sa takon sportit. Erald, mirëmëngjes. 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 Linja për ty atëherë. Miqtë e AdyCNN dhe Dita Jonë, e fillojmë këtë hapësirë sportive menjëherë me zhvillimet e fundit nga futbolli ndërkombëtar. Chelsea Manchester United ishte super sfida e cila është luajtur në FA Cup, një ndeshje e fituar 2-0 nga djajt e kuq. Paul Pogba ishte absolutisht njeriu i takimit me një asist për golin e parë të shënuar nga Herrera dhe me golin e dytë realizuar në fundin e pjesës së parë të takimit. Në 12 ndeshje në trajnerin Solskjaer, Pogba ka realizuar 9 gola dhe ka dhënë 6 asist. Manchester United nuk fitonte në Stamford Bridge prej periudhës kur drejtoi nga Sir Alex Ferguson. Tashmë në çerek finale për United do të jetë dueli ndaj Wolverhampton. Kalojmë në Bundesligën gjermane, aty ku Borussia e Dortmundit po përjeton një moment tejet negativ. Skuadra e drejtuar nga Favre barazoi 0-0 në fushën e Nürnbergut të vendit të fundit. Parojs dhe Paco Alcacer, ekipi i verdh, ngeci në barazimin e 3 me radhë në kampionat. Tashmë Bundesliga gjermane duket se është rihapur me Bayernin, i cili është afruar në vetëm 3 pikë distancë. Në Serina italiane, një skuadër që nuk gabon është Roma. Kryeqytetasit fituan me rezultatin 2-1 përballë Bolognas me golat e dy mbrojtësve, Kolarov me 11 metrash dhe Fazio në minutën e 73.
Kjo ishte fitoria e dytë me radhë për Romën në kampionat. Verde Kuq ngjitet në vendin e 5 në renditje në kuotën e 41 pikëve, vetëm një më pak se Milani, i cili ndodhet në zonën Champions. Këto ishin edhe disa prej zhvillimeve të sportit në këto orë të para të mëngjesit. Blendi dhe Ulona, linja për ju sërish. Shumë faleminderit Real për gjithë informacionin. Zoja e Zotrin, tani është koha për të parë se çfarë ka ndodhur në datën 19 shkurt ndër vite e shekuj, pse jo? Kështu që ne kemi tani për ju edhe atë që e quajmë kjo datë në histori. E ndjekim do rikthehemi pastaj së bashku për të lexuar edhe mediat online.
Mirë, pra, ku I pat, këto ishen disa prej ngjarjeve që kanë ndodhur në datën 19 shkurt ndër vite në kalendarin historik. Kjo datë historike si quajmë këtu në Dita Jonë. Tani është koha për të parë disa prej titujve kryesor në mediat online. Zonja Zotrin, do t'ju informojmë duke filluar me faqen e televizionit ton, është a2cnn.com. Po, le të shikojmë se çfarë ka në qendër të a2cnn.com, pra faqen e televizionit ton, ku gjeni jo vetëm informacionet më të fundit, por edhe programet dhe emisionet që ne transmetojmë live për ditë. Atëherë lajmi kryesor vjen nga politika, aleatët djegin mandatet, Basha, vendimi pa precedent në historinë e pluralizmit. Pra ky është lajmi kryesor në faqen e A2CNN, ndërkohë mund të lexoni gjithashtu protesta shkon në 19 numrit të arrestuarve nga policia, opozita djeg mandatet, bëj edhe SBA takim me Ramën. Postimi I Ramës ndez derbin Vasili, Juventusin e Zun që viste në kampionat. Pra është një tjetër le të themi shkëmbim batuta që është bërë pikërisht të dje në rrjetet sociale, ndoshta do të kemi mundësi të flasim diçka më shumë me Erionin pak më vonë. Ndërkohë mund të lexoni në A2CNN mandatet për Ali Bejan, sintetizimi I 6 viteve për Hysenin, opozita hedh Vickla. Pra këto janë deklaratat që janë bërë mbrëm në A2 debat me Juli Krisafin. Ndërkohë gjithashtu nga politika kryemadhi LSI djeg mandatet, rruga e vetme për të rikthyer shtetin e së drejtës. Gjithashtu Rama bën ironi me Juventusin, pra këto janë disa nga lajmet kryesore që mund të lexoni në A2CNN, por gjithashtu mund të informoheni edhe për se takon edhe lajmeve nga kronika, nga sporti dhe nga arena ndërkombëtare. Ecim më tej me një tjetër përditshme. Shumë mirë, do të shkojmë tani në një tjetër përditshme, shikojmë se cilët janë titujt kryesor atje dhe është rradha për panoramën. Djegja e mandateve, kryemadhi zbulon kush ishte I vetmi deputet që nuk mori pjesë në mbledhje. Është Monika Kryemadhi, pra që ka bërë këtë pohim në njërin prej programeve të darkës. Zëdhënësja e Këshillit të Evropës, djegja e mandateve jo produktive. Qeveria dhe opozita të bashkëpunojnë. Zëdhënësja e Komisionit Evropian Maja Kocijancic shprehet se Bashkimi Evropian prej që qeveria dhe opozita shqiptare të angazhohen për të kaluar situatën aktuale. Kokdhima, nuk një raste korrupsioni nga Rama, njëherë që më tha një gazetar, denoncuesi u tërhoq. Gjatë një interviste që ai ka dhënë në Asho, pra Koço Kokdhima nuk I ka shpëtuar provokimeve të Adi Krasës, si shkruan edhe Panorama. Gjithashtu, pas PD-s edhe LSI djeg mandatet parlamentare, kryemadhi, kjo është thot ajo e vetmja rrugë dhe djegja mandateve hyn në parlament armiku I Bashës, sekretari I përgjithshëm I PD-s, ta gëzoi mandatin e ri. Gjithsesi, këto janë disa nga zhvillimet politike që pasqyrojnë tek Panorama, ne do të shkojmë më tej në një tjetër të përditshme për të parë se cilët janë titujt kryesor atje në këtë moment. Po, jemi tek gazeta shqiptare, pra vendin kryesor natyrisht e Z Politika, por të tjera mund të lexoni parkingu në Qesutë, rrëmuj dhe kaos, është thuajse mrekulli të gjesh vend pas orës 8 të mëngjesit. Pra është një tjetër problematik që ngrihet këtu nga aktualiteti. Shqiptari Fatos Malaj hedh kandidaturën për deputet në Parlamentin grek. Për çajet LSI ja deputetët që janë kundër djegjes së mandateve, ndërkohë nëse ecim pak më poshtë, rikthehemi sërish tek tema e politikës, pra djegja e mandateve, aleatët mbërin në zyrën e Bashës, zbardhen emrat e 400 fituesve që aplikuan në infermier për Shqipërinë dhe gjithashtu dhe të tjera tematika që mund të lexoni pikërisht pra në temën në faqen e parë online të gazetës shqiptare, kur natyrisht politika zë dhe vendin kryesor, pra ligji një djegje mandati, bojkot ose dorëheqje, dy rrugët përmes të cilave do të kalojnë pra PD dhe LSI. Okej. Shumë mirë, shkojmë më tej në një tjetër media për të parë se cilat janë titujt kryesor atje në këto çaste. Reporter.al sjell gjithashtu këtë temë pra që ka dominuar vendimin e Partisë Demokratike për t'i djegur mandatet e tyre parlamentare 2 vjet para se ato të mbarojnë natyrshëm, pra janë mandatet fituara në vitin 2017, cilat janë deri në 21-shin. Partia Demokratike tërheq deputetët nga Kuvendi I Shqipërisë, është titulli I Reporter.al. Kryetari I Partisë Demokratike Lulzim Basha ka deklaruar se grupi parlamentar I kësaj partie ka vendosur unanimisht pra djegjen e mandateve parlamentare si masë përshkallëzuese e protestës së opozitës ndaj qeverisë Rama. Gjithashtu shohim tek Reporter.al se LSI bashkohet PD-s për vendimin e djegjeve të mandateve dhe gjithashtu nga rajoni Gruevski kritikon marrëveshjen Greqi-Maqedoni si një mashtrim. Normal, kështu do thotë Gruevski. Është kaq përmbledhja e Reporter.al, do të shkojmë në një tjetër media. Po ecim në një tjetër media online, jemi tek Java News në këtë moment. Atëherë në titulli kryesor Brukseli, djegja e mandateve, lëvizje kundër integrimit në BE. Djegja e mandateve, Rama ironizon PD-LSI, ky Juventus I zdurohet, të anullohet kampionati.
Mëtej mund të lexoni dolën në protestën e dhunshme PD-LSI shkarkohet në kryetarja e Bashkisë së Tiranës dhe drejtuesit e PD-us. Debatat e ashpra të LSI për djegjen e mandateve triumfon linja radikale edhe ne si PD. Mund të lexoni gjithashtu Parlamenti Evropian vendimi për djegjen e mandatave kundër negociatave me Brukselin. Gjithashtu LSI vijon heshtjen për mandatet, Basha me të vegjëlit ju bindëm popullit. Dhe mëtej protestat e dhunshme PD-LSI akuza e prokurorisë shkatrim prone 13 persona në burg. Pra këto janë disa prej titujve kryesorë që mund të gjeni duke klikuar në Java News pikërisht në këtë moment. Përsa i përket politikës ditën e djeshme dhe ky ka qenë debati. Njëra anë kryeministri Rama në mbledhjen me të tijet në grupin parlamentar të PS-së thoshte se opozita bën bllop për mandatet, ndërsa në anën tjetër debatojnë nëse do ta ndiqnin këtë rrugë radikale, por duket sikur pas ditë prallë vendos që të shkojnë për djegje mandatesh. E pa precedent, por ja që kjo gjë ndodhi. Shohim se çfarë do ndodhi, asnjëherë një moment i mërzitshëm. Ne tani kemi monitor përpara për të parë se çfarë janë disa prej titujve kryesorë atje. Ekonomia miraton në parim ndryshimet e ligjit për koncesionet. Gjithashtu, soset Shqipëria, popullsia ra me 0,3% në 2018, paksohet me 7.897 persona, shkruan monitor lidhur me popullsinë e vendit tonë. Tatimet njoftojnë bizneset, mos kryeni transaksione me bizneset pasive, lista është publike. Fondi investimeve 2018 më pak interes për kredi. Gjithashtu analiza Bankës Shqipërisë, çdo rritje me 1% e PPB-s gjeneron 1,3% rritje të ardhurave të individëve. Gjithashtu të huajt po blejnë Bregdetin, a ja vlen të investosh në apartamente, është një shkrim me interes në faqet e Monitor, në këtë rast në ekranet ku del Monitor. Si do të bëhet porti i Durrësit, port pilot për projektin e Bashkimit Evropian, është një tjetër titull dhe me kaq e mbyllim edhe nga Monitori, shkojmë tek një tjetër media sot mëngjes për të parë titujt atje. Po ecim më tej për të parë një tjetër të përditshme online dhe jemi tek Exit, ku me sa duket edhe këtu vendin kryesore zë politika, të gjithë deputetët e opozitës vendosin të dorëzojnë mandatet. Gjithashtu Partia Demokratike vendos të heqë dorë nga mandatet parlamentare, grupi parlamentar i PD-s vendosi të heqë dorë nga mandatet parlamentare, pra një konferencë për shtyp kryetari i PD-s Luzim Basha shpalli vendimin e PD-s dhe kërkoi një qeveri tranzitore. Gjithashtu kërpudhat e fundit i regjimit është një tjetër shkrim, ndërkohë mund të lexoni prokuroria e apelit e krimeve të rënda vetëm me një prokuror. Pra këto janë disa prej temave që mund të lexoni online, në faqen online të Exit, që me sa duket, le të themi, vëmendjen më të rëndësishme dhe kryesore e merr pikërisht tema e politikës. Ecim më tej dhe shfletojmë një tjetër të përditshme. Okej. Po, jemi tek koha.net. Tani jemi tek koha.net, jemi në Kosovë, platforma si kërkon Serbisë njohjen e Kosovës, është njëri nga titujt kryesorë atje. Rama, as dorëheqje dhe as zgjedhje, opozita është në krizë. Është një shkrim tek koha.net ku pasqyrohet gjendja politike e Shqipërisë. Festa e përçarjes është një tjetër titull që mund të gjeni tek koha.net dhe kjo pra për sa i përket politikës kosovare. Gjithashtu, Këshilli i Pavarur i mbikëqyrjes, një muaj jo funksional, mbi 200 ankesa mbesin pa u shqyrtuar dhe ambasadori serb në Tiranë që të vazhdojë dialogu duhet hequr taksa. Çështja e taksës me Serbin pra që dominon edhe debatin ekonomik dhe politik në Kosovë, ndërkohë që në Beograd shkruajnë ata te koha.net ka protest në Beograd, të ndalim tradhtin, Kosova është Serbi, vazhdojnë të thrasin në kryeqytetin e Serbisë. Mirë, do të shkojmë edhe tek mediat ndërkombëtare, kam përshtypjen se do të shikojmë shumë shpejt faqen e CNN-it. Janë 16 shtete cilat e kanë hedhur në gjyq presidentin Trump lidhur me atë që ai ka shpallur si gjendje e jashtëzakonshme. Ai nuk e ka dorën totalisht të lirë ta shpallë gjendjen e jashtëzakonshme. Kjo mund të shkojë në gjykata. Gjithashtu mund gjeni shkrimin që kanë lidhje me politikën amerikane ku Klop Bjakër thotë se demokratët tani më duhet të ofrojnë pragmatizmin si njëra nga vlerat për zgjedhjet e ardhshme në Shtetet Bashkuara të Amerikës dhe gjithashtu një hetim nga New York Times tregon se si Vatikani ka pranuar se ka rregulla sekret për priftërinjt të cilët janë bërë baballar të fëmijëve. Dhe që kanë fëmijë. Dhe trajtojnë ata ndryshe nga priftërinjt të cilët nuk kanë fëmijë, por kanë ruajtur atë kodin e beqarisë që priftin katolik kanë. Kjo është një shkrim interesant gjithashtu tek CNN-i sot mëngjes. Për një moment kalojmë edhe tek BBC dhe mbyllim me titujt e mediave online.
Tek BBC shohim se i njëjti titull është kryesori atje, pra janë shtetet e ndryshme të Shtetet e Bashkuara të Amerikës, të cilat hedhin në gjyq zotin Trump për të sfiduar shpalljen nga ana e tij të gjendjes së jashtëzakonshme, dhe gjithashtu shefi i Huawei, pra kompanisë gjigande kineze të teknologjisë, i cili thotë se Shtetet e Bashkuara të Amerikës nuk mund të na shtypin, dhe një tjetër shkrim interesant ka të bëjë me radhat e mëdha, po shikosh në qendër të ekranit, që sirianët janë duke mbajtur për të kthyer në shtëpi. Janë shumë sirianë të cilët kanë braktisur jetën e emigrantit dhe janë duke u kthyer në shtëpitë e tyre, tani që duket sikur lufta po vjen drejt një fundi pas kaq e kaq kohësh. Këto janë pra disa prej titujve kryesorë sot mëngjes. Mirë, ishte gjithçka që ne ju ofrojmë në mediat online për të parë dhe për të hedhur dhe ju pastaj një vështrim ashtu siç duhet dhe për të gjetur se cilat janë interesat tuaja. Dakor, ne do të shkëputemi për pak apo jo? Dhe më pas do t'ju lëmë ndoshta në shoqërinë disa fotove që natyrisht janë ato më interesante që ne kemi përzgjedhur që kanë qarkulluar për ditën e djeshme, dhe më pas do të jemi këtu në studio sepse do të kemi Kristian dhe Samuelin, janë dy të rinj të cilët me të vërtetë janë shumë të zot, pikërisht në atë si quhesh ai kubi? Kubi Rubikut. Kubi Rubikut. Dhe me sa duket është zhvilluar një kampionat në Shqipëri dhe ata janë një ndër fituesit. Do të jetë një bisedë shumë interesante dhe duam dhe ne të provojmë të shikojmë se si vërtet mund ta realizosh atë kub që me sa duket është thuajse e pamundur. Ata mund ta bëjnë me sy mbyllur. Ata mund ta bëjnë me sy mbyllur, imagjino. Ka përshtypjen se po, se këto janë sfidat, po këta janë vendi i parë dhe i dytë në kampionatin kombëtar, kështu që kemi të bëjmë me kampion. Shumë interesante. Jo çuna do si do, dhe do të jetë me vërtet argëtuese të shikojmë pak teksa e bëjnë kubin live këtu në emisionin tonë. Por tani, këto imazhe nga bota. Mirë, rikthehemi edhe një herë në Dita Jonë këtu në ekranin e A2CNN. Alona është duke bërë kubin ndërkohë, kështu që do ta lëm të qetë. Jo, unë mendova se ky ishte më i thjeshtë, por ky pas ka qenë më i komplikuar. Zotrin, ne kemi këtu në studio dy djem të shkëlqyer, të cilët janë edhe fitues të kampionatit të kubit, po e quaj këtë. Është kubi Rubikut, jam i saktë nëse e quajmë kubi Rubikut. Okej. Pra nuk e kisha gabim, është kubi Rubikut. Ata janë Kristiani dhe Samueli. Pra Samueli dhe Kristiani, në rregull, shumë mirë. Do na tregoni pak pra çuna se si jeni futur kësaj pa quaj hobi në fillim, po kam përshtypjen që kjo nga një lojë për juve është kthyer diçka për kalim kohë. Më tregoni pak, si keni nisur? Okej, për mua në fillimet, më thënë para diku të 2 vitesh, diçka e tillë, e pash si një lodër, domethënë në një dyqan lodrash. Po. Dhe nuk e kisha zgjedhur asnjëherë domethënë më përpara. Ishte diçka që ishte shumë si e pamundur. Dhe okej, e bleva dhe pastaj fillova duke kërkuar në internet dhe pash që kishte metoda të ndryshme dhe aty vazhdova dhe mësova dhe duke kërkuar më shumë
kuptova që kishin dhe kampionate për këto. Pra, në fillim fare ti nuk kishe iden, nuk është se ishe i mirë të kjo, dhe gjithçka filloi me kërkime në internet. Dhe kësaj. Dhe ka kampionate po më thua, ku janë këto kampionate, Samuel? Kristi. Kristian. Këto kampionate zhvillohen Keni emra biblik që të dy. zhvillohen në çdo vend botës, siç u zhvillohen edhe këtu në Shqipëri, mund zhvillohen disa në periudhë caktuar, nuk është e thënë. Për ty si nisi? Për mua ishte si thua një dhuratë nga Daja, se ai e pash një ditë që ishte duke mësuar ai vet. Edhe më hyrin edhe mua në shef edhe kështu nisëm të dy. Shumë interesante. Super. Po mirë, kjo, më thënë, perfeksionohet duke ushtruar më shumë, apo... Më thënë, gjithmonë hera më e vështirë thonë që është hera e parë. Herën e parë, pasi e bën herën e parë, herën e dytë do e kesh pak më të lehtë, herën e tretë akoma më të lehtë, derisa nuk do jetë akoma një problem që E mban mend Kristian kur ka qenë le të themi suksesi i parë, pra atëherë kur theti wow, arrita ta bëj, të bëj gjithë faqet e kubit. Po, nuk është se jam, me thënë drejtën, nuk është se jam impresionuar shumë kur e bëra. Jo, por që ka qenë si thua përpara një viti e gjysmë, diçka e tillë. Përpara një viti e gjysmë. Pra, Samueli po na thot se ka rreth 2 vjet dhe tipo Kristiani po na thot se ka rreth 1 vit e gjysmë. Pra, ju nuk është se keni gjithë jetën që merrni me këtë punë. Po më tregoni pak veç ju të dyve, kur ju futet dhe filluat të kërkonin për këtë gjë, zbuluat që ka një komunitet, janë shumë çuna dhe goca që merren me kupin këtu në Shqipëri? Po, do me thënë, komuniteti cila është kjo organizata WCA, që është World Cube Association, kam rreth mbi 10.000 konkurrentë ose diçka një numër edhe akoma më i madh, që zhvillojnë kampionate në të gjithë botën dhe marrin pjesë për të garuar. Po këtu në Shqipëri kisha fjalën. Për në Shqipëri, do me thënë, kampionati i parë është bërë në prill vitit kaluar, cili u bën në Harry Foods dhe kishte një numër të mjaftueshëm, por këtë vit pam që kishte një kërkesë akoma më të lartë dhe po zhvillohet dhe po hapet akoma më shumë. Le të themi që këtu kemi fituesit e kampionatit, pra është Samueli vendi i parë dhe Kristi vendi i dytë. Ne janë sot Kristian Dimitri, i cili kush është vendi i parë? Kush ka fituar? Samuel Mema është vendi i parë në Shqipëri dhe Kristian Dimitri ti je vendi i dytë për momentin. I tretë. Ka dhe një rivalitet mes jush, me sa po kuptoj tani. Po mirë, çfarë ndryshimi ka vendi i parë nga vendi i dytë? Do të thënë, është çështje kohe, do të thënë ti ke mbaruar ta realizosh kupin më shpejt se sa Kristi. Në një kohë më të shpejtë. Dhe është e vërtet që e bëni së mbyllur? Po, është edhe ajo pjesë. Okej. Tani dua që të flasim pak për kubat me që kemi këtu. Se ju na sotët jo një kub, ne menduam dhe kur mendojmë për kubin e Rubikut, mendojmë për atë që ka po themi 9 faqe, domethënë 9 kuti në secilën faqe, që është klasiku, por ju keni versione ndryshme. Tregoni pak çfarë janë këto versione? Trekëndësh, formë tjetër atje, piramidë. Domethënë shumica këtyre, domethënë po të heshim këto të dy. Këto janë të gjithë eventet të cilat ti mund ngarosh. Okej. Dhe mund domethënë të fitosh në kampionat ose duke për të bërë një kohë sa më të shpejtë, secili nga ato. Këto domethënë janë thjesht shtesë që nuk janë pjesë e eventeve. Po çfarë mund ndodhi që ato aprovohen më vonë dhe bëhen pjesë e garave? Është në Olimpiadë që mund të shtohen sporte të tjera. Domethënë, ky nuk ka qenë në fillim, edhe është shtuar më vonë. Piramida. Po, piramida. Çfarë ju thon shokët tuaj të cilët nuk e kanë pasion këtë gjë, dhe ju shikojnë gjithë ditën duke bërë kështu aty në klasë apo ku diun kur uleni që jeni me taç. Çfarë ju thonë? Kuptojnë këtë pasionin tuaj? Tani nuk është se janë aq të impresionuar se që në fillim, se për shembull 2-3 herë të para, wow, po si e bëre, më pas e bëni në rregull. Ajo janë mësuar tani me këtë. Po në shtëpi çfarë ju thon? Në shtëpi. Ka ardhur një moment që thonë mjaft, rini, bëni pak, flisni pak me ne dhe mos rini mbas atij kubit apo? Po, ka ndodhur edhe kjo. Ka ndodhur edhe kjo. Po mirë, shumë mirë. Megjithatë, se kjo është edhe një lloj, po e quajmë një kënaqësi nga e kaluar, sot të rinjt janë në celular, bëjnë më mirë Instagramin me këto gjëra. Kurse kjo është diçka tjetër. Unë tani jam duke ngatruar në mënyrë që ta bëj vështirë, po. E pranoni sfidën, ë? E pranoni sfidën? Po fillimisht le të pyesim. Ta bëjmë pa minuta gjithsesi. Për çmimet që keni marrë, për çmimin e parë dhe çmimin e tretë. Cila ka qenë koha jote? Për këtë ka qenë 20 sekonda. Ti mund ta bësh kubin të ngatruar për 20 sekonda, pak a shumë. Paktën kjo ishte. Ndërsa për ty? Unë kisha 24 mesatë. 24 sekonda. Shkoj kaq lëviz për 4 sekonda dhe vendi i dytë është midis jush. Po, 22. 22 sekonda. Okej. Me cilin kub do e provojmë? Po. Me këtë për shembull? Okej. Për sa mendon se e bën këtë? Atë
2 minuta, 3 minuta, Prit një diçka tillë. sekondë. Okej, 2 minuta, 3 minuta. Ata mund ta bësh për më pak, po? Të vëm pak. Sepse është më pak. Le të provojmë para të pra. Ndërkohë që 2 minuta, 3 minuta, njëri do t'i japim 2 minuta, 3 minuta, e tjetri t'i japim një kup që bëhet për disa sekonda që nëse është. Po i vëm në provë shumë të vështirë. Luaj titulli i parë dhe i dytë këtu, nuk është çaka. Gjithsesi, Çfarë ti ke përgatitur timerin? Unë kam përgatitur timerin natyrisht, por të kemi parasysh që në fundit janë edhe një studio televizive, kështu që Mund të jetë emocionuar, po thua. Mbase mund të jetë një çik më vështirë se çojmë sa në Garita, gara. nuk çajm kohë. Tash janë duke thënë po ne çpatëm që erdhëm këtu. Okej, le ta provojmë. Unë mundova ta ngatroj Okej, prit. si munda. Kur të fillosh më thuaj. Ja, ti thuaj. 1, 1, 2, 3. Shkoni pak, sa ishte koha? 22 në këtë rast. Po. Duket Nerion të lutem, sepse jo, dua t'je me... Po njerëzit e kanë. Duket? Duket. Duket. Pra është, duket nuk duket, po ja po e them unë, kemi dëshmitar. 22 68 e kjati, po. Shkëlqyshëm. Wow, mirë. Do të provojmë edhe Kristianin me njërin nga këto? Okej, me piramidën. Me piramidën, po mirë. Le ta ngatroj Aulona piramidën. Ta ngatroj unë. Apo do ta ngatroj? Për të ngatruar, ish. Diva do ta vini më shpesh në emision, sepse them vërtetën, Kjo ishte shumë e bukur. unë po nuk e di ç'jam duke bërë. Po ja, po bëj diçka kështu, ja, po e bëj çik. Nuk e di, besoj se e bëra pak sa të vështirë. Okej, le të shohim. Dakord. Atëherë 1, gati jemi. Pra, një sekondë, cila është koha që mendon se mund të rish? Për rreth 7. Rreth 7 sekonda. 7 sekonda. Dal ta ngatrojmë edhe pak. Ta ngatrojmë 7 sekondash. Nada, ju bëj më shpesh se 7 po. A thua? Po. Okej, nice. Unë se gatora, unë duke se e bëra. Gjithë të tjerë. Le ta provojmë. Mirë. Prit. Atëherë. 1, Kristiani tani është Kristian Dimitri. 1, 2, 3. Tet sekonda, bravo, shumë. Një vizat të quhet, gjithsesi, vërtet faleminderit. Por jo, e di, jam kurioze sepse këta djem që kanë këto lloj pasionesh deri diku, paksa jo të çuditshme, po të veçanta le të themi. Çfarë kanë dëshirë të bëhen në jetë? Dhe më thënë për mua, nuk është se kam një, dhe më thënë, ide, dëshirë, po pëlqejnë kompjutrat, kështu që ndoshta në atë rrugë. Gjithashtu për programe. Mirë, duke që se jeni futur këtu në këtë, besoj që kjo është I kam thënë ndonjëherë se jam kurioz, me thënë drejtën, pyetja është shumë e mirë dhe dua ta shkoj pak më thellë me pyetjen e Aulonës. Është kjo, lidhet kjo ndoshta me një talent të veçantë? Pra ata që janë shumë të mirë te kubi, janë të mirë në programim, po e quaj kompjuterik apo diçka tjetër apo është thjesht një gjë që ndodh? Për mendimin tim, nuk është se është aq shumë e lidhur, është si çdo gjë tjetër që është diçka që mund të mësohet, po thjesht edhe mund të ketë pak lidhje ndoshta, po nuk është se ka aq shumë lidhje sa njerëzit mendojnë. Nuk është se duhet të jesh gjeni, domethënë ju na duket si gjeni tani. Nuk është aq shumë se sa e bëjnë. Po mirë, ju tani keni zënë le të themi vend e parë dhe të dytë në kampionat. Ku shkojnë ambicjet në këtë fushë? Pastaj çfarë vjen mbas? Ka një kampionat ndërkombëtar apo si ndodh Kris? Çfarë vjen mbas kësaj? Ku doni të arrini? Unë për mendimin tim fakt mendoj të shkoj më shumë. Se duke u bërë më shpejt edhe në konkurse të tjera del më mirë. Konkurse të tjera ndërkombëtare apo kombëtare? Në të tjera, nuk është se ka shumë rëndësi. Thënë keni dëshirë të merrni dhe të fitoni gjithmonë çmimet e para? Por nëse vendi i parë në Shqipëri pra është Samueli që e mban për momentin, është tham 20 sekonda për të bërë kubin. Cili është rekordi botror? Është 3.4 sekonda. 3.4 sekonda. Wow. Mirë. Nuk po pyes se si e bëjnë, çfarë e bëjnë. Sa duar ka personi që e bën? Në rregull. Në rregull, mirë, vërtet shumë interesante gjithsesi ajo që bën. Pra ishim me Kristin dhe me Samuelin, pra janë ata që kanë fituar vendin e parë dhe të dytë në kampionatin kombëtar të kubit. Pra dim vërtet shumë të zgjuar, të shkathët dhe ju urojmë vërtet suksese në këtë pasion që kanë edhe me kaq këmbgulje sa që arrini të bëni kubin, të realizoni edhe gjëra të tjera në jetë. Vërtet më shumë. Ishin me ne Samuel Mema dhe Kristian Dimitri sot mëngjes
Të dy pra vendi i parë dhe vendi i tretë përkatësisht në barinë e kupit, në formimin e kupit. E di çfarë po mendoja tani? Vetëm kam një merak se studio e lajmeve është pak larg. Edhe nuk arrit dot Nerionin, kameramanin, Erionin, sepse jemi afër me emrin. Nerion mos u mërzit me Erionin, sepse do doja të shikoja se sa i shkathët do ishte vërtet, po vetëm se nuk kemi kohë për të arritur deri atje në studion e lajmeve, po gjithsesi do t'ja lë. Po, pse jo? Dua t'ja komplikoj pak jetën Erionit, nuk e di pse. Mirë, megjithatë, kalojmë në studion e lajmeve dal ngadalë, sepse duam të marrim të tjera informacione, pra kthehemi në normalitetin ton, sepse vërtet me këta dy të rinj u kënaqem shumë, por le të informohemi sërish, të mësojmë se çfarë ka të reja, pra të tjera nga vendi dhe jo vetëm nga bota. Ti ndërkohë, shumë mirë, ndërkohë që ti çon linjën tek redaksioni lajme, unë po bëj kupin. Mirë, do të takohemi atje, është kolegu ynë Erion Dushi në anën tjetër, i cili ka edhe këtë flesh informativ të këtij momenti. Erion, si të dukemi Erion në rregull? Do gati se kur të vi në studio, patjetër mbani ndonjë kup gjithë secili, të tre do garoj. Ashtu ë, mirë, ja të shikojmë, e pranojmë sfidën. Linja për ty. Faleminderit. Partia Socialiste do të shkojë drejt zgjedhjeve të 30 qershorit për të fituar zemrat dhe besimin e më shumë shqiptarëve pavarësisht djegjes së mandateve nga opozita. Kjo u vendos gjatë takimit të dieshëm në Partinë Socialiste. Shefi Salis Roz mësohet të ketë përgëzuar ministrin e Brendshëm dhe Policinë e Shtetit për masat e marra në protest, kush kërkoi dhunu përballë me një model krejt të ndryshëm sjellje nga ata që dje vran protestuesit, mësohet të ketë thënë Rama. Në mbledhje u vendos që kryetari i Komisionit të Ligjeve Ulsi Manja dhe ministra e Drejtësisë Dita Jonë të merren me ngritjen e një grupi pune që do të propozojnë dëshkime më të ashpra në rregulloren e kuvendit për deputetët që përdorin dhunë të çdo forme apo fjalë të rënda në parlament. Ofertat e pakërkuara i kanë shkaktuar dëme të mëdha buxhetit të shtetit duke rënduar mbi xhepat e qytetarëve dhe sipërmarrjes. Komisioni i Ekonomisë ka nisur shqyrtimin e draftit që parashikon eliminimin e këtyre ofertave dhe zëvendësimin e sistemit të bonusit me një mekanizëm kompensimi. Projektligji rrit gjithashtu kompetencat e Ministrisë së Financave në përzgjedhjen dhe oponencën e projekteve të propozuara përmes ngritjes së një komiteti të përzgjedhjes së projekteve. Parlamenti pritet të diskutojë këtë javë rritjen me 6% të TVSH së reklamave për portalet, një nismë me ish ministrit të Financave, aktualisht kryetarit të Komisionit Parlamentar të Ekonomisë Arben Ahmetaj. Drafti është dorëzuar në kuvend në pritje të diskutimit në Komisionin Parlamentar të Ekonomisë dhe atë të ligjeve. Ajo që ish ministri kërkon sot është që portalet paguajnë TVSH 6% për reklamat e tyre aq sa televizionet, çka sipas tij do të mundsonte një trajtim të barabartë mes tyre, por ajo që projektligji nuk shpjegon është se si do të veprohet për reklamat nga platformat ndërkombëtare si Google apo Facebook. Bashkimi Evropian kërkoi përsëri që Kosova të heqë taksën ndaj mallrave serbe. Shefja e diplomacisë europiane, Federica Mogherini, duke folur nga Brukseli, tha se tarifa tregtare pengon zhvillimin e një dialogu të suksesshëm me Serbinë. Pavarësisht thirrjeve të shumta, qeveria e Kosovës ka bërë të qartë se taksa hiqet vetëm me njohjen e pavarësisë. Ajo këshilloi Beogradin dhe Prishtinën që të përdorin një atmosferë pozitive për të arritur një marrëveshje gjithëpërfshirëse për normalizimin e plotë të marrëdhënieve mes tyre. Efekti i njohur si superhëna pritet të duket në qiell të pastër mbrëmjen e sotme me një hënë më të shndritshme dhe 7% më të madhe se sa në trajtën e saj të plotë. Ajo që e bën speciale është se këtë mbrëmje ajo do të ndodhet në pikën më të afërt me tokën, në orbitën e saj afro 357 kilometra. Ora e saktë ku mund të shihni në këtë formë është 10:07 minuta e mbrëmjes dhe një hënë e tillë nuk do ta shihni kurrë përgjatë gjithë 2019-s, pasi ajo që e bën më speciale këtë shfaqje të saj është fakti që do të përshfaqet jo vetëm në distancë të afërt me planetin ton, por edhe e plot. Ishte gjithçka për momentin. Faleminderit për vëmendjen dhe mirupafshim bashkë. Super, faleminderit Erion për gjithë informacionin. Kjo ishte për sa i përket lajmeve, ne do të ritakojmë edhe me Tanja Porjan për të parë se si do të jetë parashikimi i motit për kontinentin ton dhe rajonin për ditën e sotme. Gjithashtu do t'ju kujtoj se kemi një pyetje për ju sot, do të kemi një të ftuar me cilën do të diskutojmë pikërisht për këtë temë, po afron nesër është 20 dhjetori, shkurti. Dhe pyetja për ju është se a din mjaftueshëm të rinjtë e sotëm lidhur me se si ishte jeta në diktaturë.
Më kujtua me që jemi në mëngjes që dikur të bëj një betim para se të hyj në shkollë. Ka patur shumë absurditete. Gjithsesi, po ndërkohë ka dalë strisha motina 2 CNN, kështu që është momenti për Tanja në këtë moment për të na dhënë të tjera informacione, sidomos për rajonin për Europën, pra Tanja. Po, në fakt, siç e tham edhe herë, në parë që ishim, është një pranverë europiane, përsa i përket kushteve të motit, jo gjërave të tjera. Pra, dominon pjesën më të madhe të kontinentit evropian, dominojnë kthjellimet, sigurisht që do të ketë vranësira kalimtare në zonat perëndimore dhe veriore të Europës, megjithatë do të munden të gjenerojnë rreshje të pakta fillimisht në zonat perëndimore dhe rreshje të izoluara kur vranësirat futen drejt më në thellësi të kontinentit dhe konkretisht në Europën qendrore dhe më pak në verilindje. Pjesa tjetër kontinentit evropian dominon nga moti i kthjellët, duke përfshirë këtu edhe kryesisht pellgu i Mesdheu dhe Europa juglindore, ku bën pjesë edhe territori shqiptar, pra dominimi i motit të kthjellëve në gjithë Europën jugore. Përsa i përket temperaturave, përjashtuar ekstremin verior dhe një pjesë e verilindjes së kontinentit, ku temperaturat janë relativisht të ulta, them relativisht të ulta pasi janë sërish më të larta se sa vlera tipike të muajit shkurt për këto rajone, ndërkohë pjesa tjetër e kontinentit evropian paraqitet me temperatura shumë të larta në mesditë, temperatura relativisht të larta gjatë orëve të natës dhe të mëngjesit, pritet që sot por madje nesër do të kulmojë nuk është valet të nxehtit në fakt, po kjo valet të ngrohtit në mes të dimrit në zonat perëndimore ku presim edhe 27 gradë Celsius, kjo në zonat jugore të Francës. Pjesa tjetër e kontinentit pritet nga 15 deri në 18 gradë Celsius, pra gjithë Europa jugore dhe juglindore. Kjo ishte gjithçka për kushtet e motit në rajon, por edhe në kontinentin evropian. Faleminderit Tanja, si gjithmonë shumë saktë, ndërkohë do të kemi ndoshta edhe një lidhje tjetër pak më vonë për bërë një përmbledhje të gjithçka që ti na ke ofruar në emisionin e sotëm. Faleminderit. Mirë, ndërkohë është momenti të jetë një tjetër vështrim tek trafiku, sepse është ora 7:52 minuta dhe ndoshta lëvizja ka filluar nëpër rrugët e kryeqytetit. Të shikojmë dhe dallohet në fakt. Shumë qartë madje. Se si kësaj radhe rrugët janë të zverdhura dhe të skuqura. Shumë prej segmenteve ku ju mund të kaloni pra tregojnë se ka ngadalësim trafik në këto momente, është si thua ai momenti kur arrin piku në Tiranë. Shohim për shembull se kemi tek kryqëzimi i 21 dhjetorit ngadalësime edhe rrugës shkuari drejt kombinatit është e ngarkuar rruga Teodor Keko, që është Unanza e re, e ngarkuar paraqitet edhe rruga Dritan Hoxha. Zogu i Zi si rreth rrotullim atje është gjithashtu me ngadalësime dhe mund shikoni që janë veçanërisht të ngadalësuara edhe zbritja drejt Unazës nga spitali QSUT-ja pra, gjithashtu Xhamlliku dhe rruga e Porcelanit, pra zbritja poshtë është e ngadalt, veçanërisht e ngadalt është edhe zona e Brylit dhe Unaza duke ardhur nga Bryli drejt rrugës Elbasanit apo bulevardit është më ngarkuar, mund shikoni atje që ngjyra arrin të kuqen e zënë vishnjën, pra që tregon se trafiku është solid. Mund të themi që qyteti tani më është zgjuar, me pak fjalë. Është zgjuar, ka filluar lëvizje. Mirë, në rregull. Atëherë do t'ju lëm sërish në shoqërinë e ngjarjeve më të rëndësishme të kalendarit për atë datës së sotme dhe ditëlindjeve, pse jo? Dhe më pas do të jemi këtu në studio për të folur dhe do të flasim pak sa për temat e ekonomisë. Do të kemi gazetarin ton Angelo Aruni për të diskutuar disa nga zhvillimet më të fundit që janë diskutuar pikërisht mbrëm në Komisionin e Ekonomisë, por ju lëm në shoqërinë e këtyre momenteve të këndshme dhe më pas rikthehemi sërish së bashku në studio.
Mirë, pra, këto ishin disa prej ngjarjeve kryesore. Kjo datë një histori është një segment që ofrojmë për të parë se çfarë ka ndodhur në 19 shkurt në këtë rast ndër vite. Okej, tani do të hymë në një temë tjetër, diskutimet e Komisionit Ekonomisë që mbajtën dje. Po, jemi me Angelo Arunin, gazetarin e Ekonomisë Una 2 CNN. Angelo, mirëmëngjes. Natyrisht për të folur vetëm për çka është diskutuar në Komisionin e Ekonomisë, duke qenë se atje është folur dhe për ligjin për koncesionet apo edhe me formën e partneritetit publik-privat, pra që është tjetër një temë e nxehtë kjo, por edhe të tjera momente interesante që Angelo do ta sugjeroj pikërisht në këtë kronik dhe më pas do t'i diskutojmë këtu në studio. E ndjekim. Debatet të ndezura dhe tregues pesimist përshkruajnë zhvillimet ekonomike këtë javë. Në parlament diskutohet për koncesionet PPP, ku qeveria ka paraqitur disa ndryshime që ndër të tjera eliminojnë ofertat e pakërkuara, heqin sistemin e shpërblimit me pikë dhe forcojnë kompetencat e Ministrisë së Financave në përzgjedhjen e projekteve. Në parlament është depozituar gjithashtu një draft që rrit në 6% të vëshën e reklamave në mediat online. Propozimi vjen nga ish-ministri Arben Ahmetaj, vetëm 2 muaj pas miratimit të paketës fiskale. Ndërkohë Instituti Statistikave ka publikuar disa të dhëna shumë shqetësuese. E para ka të bëjë me popullsinë e vendit që po zbrazet. Arsyeja kryesore ka të bëjë me migracionin, një fenomen që nuk është ndalur as në 2018-ën, kur u larguan nga vendi gati 39.000 shqiptar, por po ashtu ndikon edhe numri i dobët i lindjeve që ulet vit pas viti. Statistika e dytë e publikuar nga Instat tregoi se eksportet shqiptare ranë ndjeshëm në janar krahasuar me një vit më parë. Kriza duket se ka ardhur nga prodhuesit e veshjeve e këpucëve, eksportet e materialeve të ndërtimit e metaleve, si dhe mineraleve, lëndëve djegëse e energjisë. Këto 3 grupe janë edhe shtyllat e eksporteve shqiptare, duke ngritur mjaft shqetësime për ecurinë e ekonomisë. Por para ku jemi, vërtet një kronikë që të bëndet mendosh, sepse 39.000 shqiptar janë larguar nga gjatë vitit 2018 dhe ndoshta edhe për shkak të lindjeve të ulta, me sa duket kjo Angelo pas ka ndikuar në rënien e ekonomisë apo jo? Faktikisht popullsia shqiptare është kurrë ndjeshëm siç ka bërë për gjatë gjithë viteve të fundit. Kësaj radhe, nëse më përpara ishte vetëm ndikimi i emigracionit, tashmë është edhe numri i lindjeve që po ndikon për ta ulur edhe më tepër, për ta kurrë edhe më tepër këtë numër. Kjo është diçka që u diskutua në Komisionin e Ekonomisë, pra jo, këto janë shifrat të fundit që vinë nga Instituti Statistikave, që dalin njëkohësisht në të njëjtën ditë duke bërë që të jenë ndër zhvillimet kryesore të ekonomisë për javën, të themi. Po si mund të interpretojmë to? Çfarë mund të shikojmë te kjo rënje e këtij numri të njerëzve që jetojnë në këtë vend, edhe atyre që kontribuojnë, po themi, me taksa, që paguajnë pensionet, të shtrojnë rrugët e gjithë. Cili është shqetësimi i madh që shkakton rënien e popullsisë? Po të marrim treguesit se nga vinë këta njerëz që largohen, pra ata përkasin qarqeve më të varfra si Kuksi, Dibra, dhe faktikisht kemi një valë të dytë të emigracionit, nëse dikur mbashim emigrantët nga Italia, nga Greqia, sot janë ata që shkojnë drejt Anglisë apo drejt Amerikës. Kjo shihet edhe tek remitancat. Nëse do të kishim më pak emigrantë, siç thuhet, do të kishim edhe më pak remitanca. Do të kishim më pak para që ata dërgojnë te familjarët e tyre, por faktikisht ato janë arritur. Dhe Banka Botërore pretendon që këtë vit të ketë arritur në një shifër rekord. Pra, sepse kjo është diçka që gjithë njerëzit e besojnë edhe pa folur që remitancat kanë rënë, dhe emigrimi nuk është më ai që ishte në vitet 90 natyrisht, as në vitet 2000, po ti po na thua se remitancat jo vetëm që s'kanë rënë, po arrin kulmin, që do të thotë se emigrimi vazhdon. Vazhdojnë të zënë një peshë shumë të rëndësishme në prodhimin e brendshëm kombëtar, edhe 10%. Pra 10% e ekonomisë shqiptare varet nga të ardhurat që cilën emigrantët. Çfarë propozime janë bërë në Komisionin e Ekonomisë, pikërisht në ligjet për koncesionet apo për PPP-t e famshme? Atëherë ku kalojnë vetëm disa vjet që kur prezantuan PPP-t për herë të parë, tani kemi disa ndryshime për herë të parë. Për teleshikuesit, për ata që ndoshta nuk këto PPP dalin në lajme, dalin në shtypin e shkruar dhe jo vetëm pra edhe një bëhet fjalë për partneritetin publik-privat apo jo, për këtë jemi duke. Po, pra është kur një projekt madhor përgjithsisht ka ndodhur në infrastrukturë, si për shembull rruga Arbrit, qeveria nuk ka para ose nuk ka fonde mjaftueshëm për ta financuar gjatë një viti buxhetor të tërë apo gjatë 2-3 viteve buxhetore, për shkak të pesësh të investimit. Ajo i kërkon privatit që të ndërhyjë, ta marrë përsipër riskun e ndërtimit, riskun e gjetjes fondeve të financimit. Dhe privati e ndërton këtë rrugë dhe qeveria e paguan me kësë të themi për 10 deri në 12 vjet. Kjo është ideja, pra. Është si një kredi që ne marrim në shtëpi për diçka që nuk e blejmë dot sot, po themi si një apartament, por futemi në një kredi dhe pastaj e shlyejmë këtë, por ndërkohë kemi një apartament, është
Kjo është ideja e qeveria insiston që kjo nuk është një kredi për shkak se është privati ai që e merr rrezikun. Pra është sikur një shoku jot të marrë një kredi të ndërtoj shtëpi për ty dhe ti të paguash avash. Qartë. Dhe çfarë është propozuar tani konkretisht për ndryshimin e këtij ligji? Atëherë deri më sot 99% e koncesioneve në Shqipëri vinin si rezultati i ofertave të pakërkuara. Pra nuk është se qeveria nxjerrte një plan që më duhet kjo rruga, më duhet ky hidrocentrali, por thjesht privati bënte propozimet, edhe shtetin bënte procedurat më pas me tender, edhe përgjithsisht fitoheshin gjithmonë nga kompania që propozonte. Qartë, sepse merrte pikët bonus. Çfarë do të ndryshojë? Çfarë do të jetë ndryshe? Këto lloj ofertash nuk do të pranohen më. Të paktën për infrastrukturën dhe dek të tjerë, që do të thotë që shteti tashmë administrata pretendon se ka ekspertizën e nevojshme për të hartuar listën e atyre segmenteve strategjike kombëtare që të ndërtuar pa rrugëve që do bëhen, edhe harton vetë atë projektin e fizibilitetit, gjë që më parë ka bërë privati, dhe tashmë pritet ajo që na prek në të gjithëve është që do të kemi ndoshta kosto më të ulta për këtë rrugë, për këtë koncesione. Me sa duket po. Mirë, ndërkohë është hedhur dhe një tjetër ide apo jo për një projekt ligj që rrit me 6% të vëshën për mediat online apo jo. Sa mund të jetë konkret? Sa mund të bëhet konkret një gjë e tillë? Si mendon? Faktikisht kjo vjen si një valë europiane të themi që të përpiqem të taksojmë të ardhurat online. Në relacionin që shoqëron projekt ligjin, ajo përpiqet që të barazoj pra reklamat në TVSH që marrin mediat tradicionale, si televizioni, dhe ta barazoj me mediat online. Kjo është njëri aspekt. Pa aspekti tjetër është fakti që kemi gjithashtu një projekt ligj tjetër, të propozuar pak muaj më parë, i cili synon që të kufizoj portalet, synon që t'i vej atyre gjoba, sanksione deri në mbyllje të tyre nëse nuk respektojnë rregullat. Pra, mund ta interpretojmë në të dyja mënyrat, mund ta quajmë edhe si kufizim. Ky në fakt mund të ndahet, sepse është aspekti ekonomik, kësaj është aspekti i lirive mediatike, me cilat unë personalisht kam qenë kundër dhe praktikisht ka disa probleme që mund të ndreqen, por është edhe përket taksës, nëse këto dhe ne dim diçka që nga vitin vit dhe monitori e kishte me që e studion këtë, nga vitin vit shumica e të ardhurave është duke shkuar drejt online. Pra, gjithmonë më shumë reklamuesit po shkojnë tek celularet, tek portalet. Natyrisht dhe ata duhet të paguajnë pjesën e tyre të detyrimit siç bëjnë gjithë mediat e tjera. Nuk është ndonjë padrejtësi që të paguash një TVSH 6%. Është një aktivitet i cili si çdo aktivitet tjetër ka përfitimet e veta dhe këto përfitime po bëhen më të mëdha dhe ata po bëhen aktor shumë të rëndësishëm të tregut mediatik, ndaj nuk mund të jenë përjashtuar nga detyrimet. Për këtë pjesë. E rëndësishme është që mos abuzohet me këtë pastaj dhe për mos cënuar aq tepër siç po thotë Angelo dhe liria e medias, e shtypit e liria e të shprehurit që besoj kjo pastaj do të ishte një problem apo jo. Por përmbledhja e kësaj takse themi do të jetë vështirë për shkak të informalitetit të lartë. Nuk dihet shumica portaleve kush i zotron e jo më pak pastaj të arrim të mbledhim taksat e tyre. Po edhe kjo është diçka që duhet të rregullohet, sepse unë nuk arrit ta kuptoj se si disa mund të hapin një portal, mund të marrin dhe reklam. Dhe s'presin faturë, dhe nuk kanë një NIP, dhe nuk janë të regjistruar fare si subjekte, po ajo s'ka se si tjetë. Domethënë, nëse ata pretendojnë se duan të vazhdojnë aktivitet ekonomik, por pa u regjistruar kurkund, me këtë kjo thjesht nuk ndodh në Republikën e Shqipërisë, nuk ka qenë kurrë e lejuar, pavarësisht se si erdhi puna me portalet. Për sa i përket kësaj pjese, ato duhet rregullohen. Duhet të vinë brenda sistemit. Kjo faktikisht ndodh për çdo të ardhur që individët kanë nga online. Pra, si që ata që punojnë freelance me punë të ndryshme, edhe ata absolutisht nuk kemi paguar ndonjëherë tatim fitimi. Po nëse unë për shembull do të isha një reklamues potencial, po themi unë kam një dyqan apo një firmë dhe dua të reklamoj tek portali yt, unë gjithashtu dua që ti të më presësh një faturë, sepse këto janë shpenzime që unë i kam bërë. Deri tani ka funksionuar, unë të jap ca lekë në dorë dhe ti më nxjerr një reklam, kjo nuk është normale. Të shikojmë se si do të funksionojë dhe vërtet nëse le të themi dhe tregu i mediave online pastaj do të ketë edhe një lloj stabilizimi duke patur parasysh që edhe tani më kemi mjaft portale, kemi mjaft ashtu quajtur media online të cilët qarkullojnë dhe pse jo, ndoshta një lloj stabilizimi do të ishte shumë mirë. Nuk e di sa do të funksionojë kjo taks, por që gjithsesi duhet parë. Mirë, Angelo, të falenderoj për këtë informacione që na dhe. Faleminderit. Mirë, ndërkohë ne do të shkëputemi për pak, ndoshta ju lëm sërish në shoqërinë atyre fotove që kanë qarkulluar mbrëm dhe më pas do të jemi me Erionin edhe me mediat online apo jo? Për të mësuar për rrjetet sociale, më saktë, për të mësuar diçka më shumë. Besoj që edhe dita e dieshme duke patur parasysh zhvillimet politike, duhet të ketë patur mjaft informacione në këtë aspekt, kështu që do të shikojmë Erionin se çfarë ka ndodhur e çfarë zjen atë po më vinte gati ai termi i kryeministit e Kazani. Në Kazanin e rrjeteve sociale. Mirë, ishte thjesht një batutë, rikthehemi sërish.
Jemi sërish së bashku, ora është 8:11 minuta, jemi drejt për drejt në CNN me Dita Jonë. Është momenti tani që ja nënçuam edhe pak më parë, të shikojmë të tedhemi vështirë në rrjetet sociale, duke qenë se siç tham, ka qenë një ditë e mbushur dhe kjo javë në fakt duket se do të mbushur me zhvillime politike, kështu që është mirë të hedhim një sy dhe në rrjetet sociale për të parë dhe për të kuptuar në deklarata të shumta që janë hedhur mbrëm në rrjet apo jo Orion. Dhe besoj që ke se për çfarë të na tregosh sot apo jo. Kam disa gjëra për t'ju treguar sot dhe janë mjaft interesante dhe çdo gjë nisi nga një deklaratë e dieshme e krejut të opozitës së bashkuar tani më Lulzim Basha ku doli në një prononcim për mediat dhe tha që unë tani më kam marrë miratimin jo vetëm të deputetëve të mi të Partisë Demokratike, por edhe aleatëve për djegjen e mandateve. Një proces ky që më lejoni ta shpjegoj pak është sqaruar edhe dje gjatë edicionit të lajmeve në A2 CNN, por njëkohësisht edhe gjatë programeve ka pasur analistë që kanë analizuar se çdo të djegja e mandateve. Në radhë të parë, një djegje mandatesh nuk mund të bëhet në mënyrë kolektive, por duhet që gjithsecili prej deputetëve të shkojë në parlament dhe të heqë dorë nga imuniteti, por njëkohësisht dhe nga mandati atij dhe kjo t'i kaloj atij që vjen pasardhës. Çfarë ndodh nëse nuk ka pasardhës? Nëse nuk ka një të tillë, automatikisht ajo do të kalojë deri në fund tek partia mazhorancë, ajo që ka hersin më të madh në parlament dhe kështu që i bie nëse të gjithë këta heqin dorë, në fund, në një të ardhme të largët i bie, pak a shumë do jetë Partia Socialiste që do të zëvendësojë gjithë secilin nga deputetët, do kemi një mazhorancë absolute. Po. Mirë. Pra, besoj jemi të qartë. Si mund të jetë parlamenti. Me njëherë pas daljes kreut demokrat Lulzim Basha, në rrjetet sociale kanë filluar të vinë rrjedhshëm postime të ndryshme në lidhje me dorëzimin e mandateve. I pari ka qenë Gent Strazimiri me njëherë pas mbledhjes, ai ka postuar një foto në rrjetin social Facebook ku në mënyrë figurative shpjegon se si do ndahet parlamenti tani e tutje, sikurse mund të shihet qartë nga kjo foto, në anën e djathtë timen është Partia Socialiste me deputetët e saj dhe aleatët, ndërkohë që nga ana e majt vendin e opozitës tani më duhet ta zër populli, që sikurse thon të gjithë opozitarët, e tha fjalën e vet në anë të protestës së 16 shkurtit, e tani më pritet që ditën e njëjtë të kemi një tjetër përballje me qeverinë edhe parlamentin. Menjëherë pas ti është Agron Shehaj, një tjetër zë i Partisë Demokratike, një ndër zërat më të proklamuar kohët e fundit për një oratori i cili ka shkuar përtej asaj fjalës politike që mund të dëgjojmë në foltoren e parlamentit, ndër të tjera ai shkruan në Facebook se po dorëzoi mandatet sepse u faktua mega korrupsioni prej 30 milionë eurosh dhe dolën përgjimet e blerjes së votave. Rama, Gjiknuri, Dako, Sejdini, Balla, Ahmetaj dhe gjithë kupola e PS-s thot ai është e lidhur me krimin dhe e zhytur në korrupsion. Ndër të tjera, ai referohet edhe zëvendës kryeministrit Erion Braça kur thotë që duhet të shqetësohet për shokët dhe për partinë e tij që do të përfundojnë keq. Nuk mjafton me kaq, sepse këtu vjen përgjigja zyrtare e numrit 1 të qeverisë, është pikërisht kryeministri Edi Rama, i cili ka dashur në mënyrë figurative të shpjegojë heqjen dorë nga mandatet e opozitës, ku në rrjetin social Twitter ai shkruan: "Ky Juventusi s'durohet më. Ta anullohet kampionati. Kush është mbrapa të djeg fanella të ikë nga fusha. Kjo skuadër e poshtër të hiq dorë nga avantazhi, të mos e bëjmë më vetë formacionin dhe të fillojnë ndeshjet nga e para. Ndryshe s'ka më futboll, po vetëm e ka kush e ka rrugëve." Çfarë do të thotë kryeministri me këtë? Kemi parasysh që Juventus është kryesuesi në Serie A italiane, është ajo skuadër që tani më ka filluar të friksojë çdo skuadër tjetër në Serie A për sa i takon rezultateve të ndeshjes dhe fitoreve të her pas hershme, deri diku edhe shitjes së tyre duhet ta pranojmë. Dhe kryeministri bën këtë paralelizëm. Qeveria është Juventusi. Qeveria dhe Juventusi, një qeveri dhe një grup i cili dhe një skuadër e cila di vetëm të fitojë. Qartë. Dhe sipas kryeministrit nuk është faji jonë që ne vetëm fitojmë, ne nuk mund të heqim dorë sepse jemi më të mirët. E marr vesh që Rama është Ronaldo. Po mirë, ai asnjëherë se ka Kush është Eliza Spiropali në këtë skuadër juventine dhe më fal dhe një gjë që natyrisht Juventus është një skuadër e madhe që fiton, por është skuadra e vetme në kampionatin italian e dënuar për lutem. Të lutem mos ndërhyjte kjo pjesë sepse di gjithë pjesën tjetër të reagimeve në mediat sociale. Sepse tani më kam përshtypje ka hyrë në debat futbollistik sesa politik. Kjo bën një debat futbollistik dhe ka qenë pikërisht Petrit Vasili nga Lëvizja Socialiste për Integrim. Sa duket nuk është me Juventusin ai. Si interist që është dhe dihet që është një skuadër e cila le të themi tani më historikisht po përpiqet që të mposhtë Juventusin, famën që ajo ka në Itali dhe shkruan: Edi Rama si hajdut krahasohet me Juventusin që vodhi kampionatit. Dhe kjo është ajo që ti sapo the.
Po që është ky kryeministër, s'po lexoj gjithë të tjera. Po ky shpirtin dhe Hajdutllëqet e ka, ndaj edhe shembujt me Hajdutllëqe i jep, ndaj e krahason veten me Juventusin. I referohet pikërisht kësaj, por për ta shpjeguar më mirë këtë që ti sapo the, çfarë ndodhi Juventusit në momentin që u zbulua se ai kishte shitur dhe kishte bler ndeshjen. Ajo, se është zonjë vjetër. Ai i referohem gjithmonë në fjalë. Dakor? Kemi një tjetër status në rrjetet sociale, tani më një status që vjen nga Belind Këlliçi, në mënyrë të analizuar, ai shpjegon se Juventus ta sqarojmë pak që është kryetari i Forumit Rinor të Partisë Demokratike, se mbase nuk e njohin shumë njerëz. Në 2006 u dënua me zbritje në Serim B për çështjen e saj, ndërsa Federata Italiane e Futbollit thotë i hoqi 2 tituj kampion, atë sezonit 2004-2005 dhe 2005-2006. Ne nuk ja heqim dot titullin e Edi Ramës, por drejtësia e pa kapur do ja heq lirinë atij për vjedhje votash dhe dëmin e parikuperueshëm që u ka bërë shqiptarëve dje dhe sot. Asgjë personale me tifozat e Juventusit, Jo, absolutisht. Jo, ne do të kishim një gjë që kjo devijimi që Rama i bëri topit, po e quaj në ndeshje. Bëri tash që njerëzit hyjnë edhe kontrollojnë në Google se cilin vit ju hoq eksaktësisht në vend se domethënë është spektakolare. Jo, ne do të kishim një gol me hund, do të thotë. Do të kishim ftuar Eral Kodhelin e ta jepte sot. Do të kemi lidhje pastaj direkte, kështu që patjetër mund ta sqaroj të gjithë analizën. Mirë, vazhdojmë. Në rregull, ishin këto reagimet për sa i takon çështjes së Juventusit, golave të tij, vjedhjes apo fitores në kampionat, për të kaluar tek djegja e mandateve sërish, sepse ju e dini që kohët e fundit nuk dua të lë pa përmendur asnjëherë të gjitha postimet që bën në median sociale Lisa Spiropali, ministre e Shtetit për marrëdhënien me Parlamentin. Jo më larg se dje në lidhje me djegjen e mandateve të Partisë Demokratike, ajo ka takuar kreun e OSBE-s Bernard Borchardt në Shqipëri dhe në këtë kohë ultimatumesh me djegje thot mandatesh diskutuam mbi rëndësinë e dialogut, reformës zgjedhore dhe zgjedhjet lokale si hapa të mëtejshëm në rrugën tonë evropiane. Zgjedhje, dialog, por pa opozitën për momentin duhet të presim çdo shkruhet. Më bën përshtypje mua se si mund t'japësh dorën dikujt e prapë ta kesh 1 metër e gjysmë larg. E mirë, është diçka formale mbase. Shumë formale, po është që mos ta afrohem më shumë. Mirë, dakor. Do lëm pas të gjithë jehonën e djegjes së mandateve, jehonën politike, sepse ka një super foto që është hedhur në rrjet nga ish kryeministri Sali Berisha për sa i takon festimin të 11 vjetorit të pavarësisë së Kosovës ditën e diel. Në 2 foto respektive, ai sjell krahasimin e qëndrimit të kryeministrit ton gjatë celebrimit të kësaj date dhe nga ana tjetër gjatë vizitës së fundit që bëri në Serbi. Të gjithë e kanë vënë re që kryeministri gjatë gjithë kohës ishte i fokusuar në telefonin e tij, jo duke shkruar apo gjithashtu edhe duke folur, ndërkohë që ish kryeministri nga ana tjetër thotë se sa i përqendruar dhe i fokusuar ishte në vizitën në Serbi. Kjo s'besoj se ka nevojë për analizë tjetër, ashtu sikurse edhe vetë zoti Berisha shkruan. Kur zoti Berisha ka thënë no comment dhe nuk flet, kjo është vetëm që ai ndoshta ka qenë momenti i himnit në fotografinë e dytë, ndërsa këtu ndoshta jo momenti. Është një foto që vërtet ka bërë xhiro në rrjetet sociale dje, natyrisht duhet parë se cili është momenti, por që e lë me kaq. Dhe për ta mbyllur këtë pjesë të mediave sociale, dua t'ju sjell një tjetër postim të ish kryeministrit. Kjo është një nga ato memet e shumta që qarkullon në rrjetet sociale kohët e fundit. Është pikërisht ky zotëria këtu 80 vjeçar. Ky mund të quhet një Skënderbej kohëve moderne, nuk e di se me çfarë guximi i gjiti ato skelat e kryeministrisë duke qenë një njerëz kaq i moshuar dhe çfarë fitoi që ngriti flamuri sipër skelave. Kjo është Nëse mos i në vlefsoni 80 vjeçarët, pse me sa duket vitaliteti qëndron në çdo moshë. Ai jo vetëm që unë gjita atje, por dhe shijoj atë moment. Dua të poshta Ulona, thjesht po kërkoj të gjej çfarë shtyu që të ngjitej deri atje. Mirë, kjo duhet kuptuar edhe kryeministri shkruan, Lleshi arreston të fortin e Lezhës, 80 vjeçarit ju sekuestrua edhe flamuri si provë materiale. Mirë. Këto nga rrjetet sociale, gjithçka nga rrjetet sociale. Shumë faleminderit Erion për gjithçka që na solle.
Shumë interesante këto. Interesante, normal, sepse ka zhvillime, kur ka zhvillime, politika tani më ushqen gjithçka. Me sa duket edhe rrjetet sociale dhe gjithçka që flitet dhe përflitet, kështu që deri diku është më çapa ham. Mirë, në fakt kemi Eraldin që do të flasim për të tjera informacione nga sporti, por ndërkohë le të kujtojmë paksa edhe pyetjen që kemi hedhur në Facebook apo jo? A din mjaftueshëm të rinjt për mënyrën se si jetojnë në diktaturë? Pra, ideja është e këtyre ditëve të kujtesës që nisin nesër dhe janë një moment për të reflektuar mbi sa ka ndodhur në këtë vend edhe se çfarë duhet kujtojmë nga historia e diktaturës komuniste. Natyrisht ne do të kemi mundësi dhe me Jonela Godolen të flasim pak më vonë për këtë, por më leo të lexoj disa nga komentet, janë shumë interesante. Pra, nëse të rinjt e njohin mjaftueshëm kohën e diktaturës, dikush thotë doni, thotë nuk njohin as diktaturën dhe as nocionin demokraci për të rinjt gjithmonë. Ndërsa Iliriani thotë të rinjt e sotëm njohin në mënyrë perfekte demokracinë falso, fasad, duke qenë se e provojnë për ditë në kuriz. Dikush tjetër thotë të rinjt e sotëm njohin më mirë smartphone-ët, arrogancën ndaj bashkëmoshtarëve të tjerë, nuk janë të vuajtur si prindrit tanë dhe sepse nuk u mungon asgjë. Kjo është gjë e mirë. Edhe që njohin smartphone-ët është gjë e mirë. Megjithatë, po që duhet njohin edhe historinë edhe kohën, kjo është e nevojshme gjithashtu. Megjithatë ka edhe komente të tjera, por mbase me Joninën do të kemi mundësi. Njëra tjetrën, më kupton? Absolutisht, jo, sepse nuk është faji i tyre që kanë lindur mbas viteve 90 dhe pse jo, mund të kenë edhe kushte më të mira jetesës se prindrit e tyre. Natyrisht. Mirë, kthehemi tani sërish në sutën e lajmeve. Kemi atje Erald Kodelin, i cili na jep të tjera informacione, sidomos për Champions League, në mos gaboj, kështu që Erald dhe linja për ty. Faleminderit Aulona. Dhe Champions League do të jetë kryefjala e mbrëmjes së sotme, pasi ky kompeticion kthehet me ndeshjet e fazës së 1/8-ve. Në përballjet e mbrëmjes luajnë Liverpooli dhe Bayern Munich, e cilësuar me të drejtë si një prej super sfidave të kësaj faze, për emrin që ka dy skuadrat dhe për historinë që ato përfaqësojnë. Në takimin tjetër të së martës, Barcelona luan në transfertën me Lyonin në Francë. Transferohemi në La Liga Spanjolle, Athletic Bilbao fitoi ndeshjen që mbyll javën e 24 të kampionatit iberik. Baskët triumfuan 1-0 në fushën e Huescas me golin vendimtar të shënuar nga Raúl Garcia në mesin e pjesës së parë. Fitoria e parë në 3 ndeshjet e fundit e ngjit Athletic Bilbao në vendin e 11 në renditje dhe afron me vetëm 6 pikë nga zona e kupave të Europës. Dhe do të kthehemi në futbollin shqiptar, aty ku vetëm 24 orë pas largimit të Ernest Gjokës, Kamza ka gjetur trajnerin e ri. Gentian Stojku do të marrë drejtimin e skuadrës me synimin të luftojë deri në fund për mbijetesën. Objektivi nuk do të jetë i lehtë dhe qëndrimi në kategorinë superiore do të ishte një mrekulli sportive për trajnerin që së fundmi ka drejtuar Erzenin në kategorinë e parë. Tashmë mungon vetëm zyrtarizimi nga klubi me Stojkun që do të nisë menjëherë nga puna. Bekim Balaj po përjeton një moment mjaft të mirë, vetëm një muaj përpara angazhimeve të kombëtares shqiptare në kualifikueset e Europianit 2020. Sulmuesi realizoi në miqësoren që Akmat Grozni fitoi 5-0 përballë moldave të Petrokub. Forma e mirë e Shkodranit do të rritë edhe konkurrencën në ekipin kuqezi. Aty ku Cikaleshi duket në një periudhë të shkëlqyer dhe Armando Sadiku është rikthyer te goli pas dëmtimit që e mbajti jashtë fushave për më tepër se 6 muaj. Këto ishin edhe zhvillimet sportive të 24 orëve të fundit. Blendi dhe Aulona, linja për ju sërish. Faleminderit Erald, faleminderit për informacionet që na dhe. Ne do të rikthehemi sërish së bashku këtu, do të marrim dhe informacionin e motit me Tanjën mbas pak. Ndërkohë dua të kujtoj që në pjesën e fundit të emisionit ton do të flasim pra pikërisht për ditën e kujtesës që kemi thënë gjatë gjithë programit. Kjo ishte edhe pyetja që kemi hedhur në Facebook, sepse do të kemi në studio dhe pedagogen gazetare Jonila Godole, me të cilën do të flasim pra pikërisht për aktivitetet që do të zhvillohen, por që mbi të gjitha të kuptojmë pse nuk është asnjëherë gabim që të kujtosh, edhe aq më tepër pastaj ndoshta edhe të tërheqësh pak vëmendjen për të kuptuar se ku kemi gabuar apo jo në gjithë historinë tonë, ashtu për natë periudhë jo. Po për ta bërë siç duhet, prandaj edhe ekzistojnë këto nisma siç janë ditët e kujtesës. Tepër të rëndësishme edhe ne po japim hapësirë në programin tonë pikërisht për rëndësinë që ato kanë. Okej. Mirë, kemi sërish Tanjën për të marrë informacion të fundit, ndoshta paksa të përgjithshëm Tanja apo për ata që nuk kanë patur mundësi të na ndjekin Po, në fakt pikërisht për ata që nuk kanë dalë nga shtëpit për të kujtuar në lidhje me kushtet e motit për ditën e sotme, dominojnë në kthjellimin e pjesës më të madhe të territorit, kjo deri vonë pasdite, kur kemi shfaqje dhe vrenësirave në zonat malore, por absolutisht nuk priten në rreshje sot, por të paktën deri të premten në territorin shqiptar, ndërsa temperaturat kanë mësuar një rritje të lehtë nortë mëngjesit, rritja vijon sërish të lehtë nortë mesditës, ndërsa vlerat minimale dhe maksimale gjatë ditës sotme luhaten nga
0-1 që janë vlerat më të ulta në zonat malore, deri nga 3 në 8 gradë në zonat e ulta, kjo gjatë mëngjesit, ndërsa me zita e sotme, thamë sjell një rritje të lehtë, edhe di kanë qenë temperaturat mbi 17 gradë Celsius, edhe sot pak a shumë të njëjtat vlera. Presim që në zonat e ultërësirës maksimumi të shënojë nga 14 në 16 gradë, në zonat caktuar edhe mbi 17 gradë Celsius, ndërsa zonat malore do të luhatin gjatë orëve të mesditës nga 7 apo 8 gradë Celsius deri në 13 gradë Celsius maksimumi në të gjithë zonat malore. Kjo është gjithçka në lidhje me kushtet e motit për ditën e sotme për territorin shqiptar, po bashkëdorëshi me edicionet informative të A2 CNN. Faleminderit Tanja, e sakt si për herë dhe na informove sepse duhet edhe pse koha për një kohë të gjatë duket që po na favorizon deri po na favorizon se jemi njerëz të mirë. Okej, ne do të kthehemi mbas pak me më shumë, do të takojmë Jonila Godolen këtu, pra ajo është njëra ndër njerëzit kryesor në organizimin e këtyre ditëve të kujtesës. Flasim pak për rëndësinë e të njohurit se si jetuam nën diktaturë. Do të kthehemi pasi të kemi lënë me këto pamje të kryeqytetit tani në mëngjes. Okej, rikthehemi edhe një herë këtu në Dita Jonë në ekranin e A2 CNN për të folur pak për ditët e kujtesës. Ato nisin nesër dhe janë nis me Institutit për Demokraci, Media dhe Kulturë. Jonila Godolen nga IDMC-ja është sot në mëngjes këtu me ne për ta treguar pak më shumë mbi qëllimin dhe çfarë është organizuar për këtë vit. Mirëmëngjes. Mirëmëngjes. Pra është edicioni 4 i këtyre, le të themi, i përkujtimit pra ditës së kujtesës, apo jo? Kjo ideja ime ka qenë që në 2016, e lodhur nga fakti që nuk ishim një ditë kujtese kombëtare, nuk ishim një monument për të kujtuar viktima dhe për të kujtuar nuk është kaq shumë për viktima sa për të kuptuar dhe për të kujtuar gjithmonë atë që ka ndodhur, mos ta lëmë në arrest. Pastaj thash, okay, me që s'kemi një ditë, një monument, atë le të bëjmë një javë, kështu nisi atëherë, pra le të bëjmë sa më shumë që ta bombardojmë, po themi paksa publikun me aktivitete të ndryshme, me aktorë të ndryshëm, në mënyrë që ta mbajmë kështu gjallë kujtesën derisa politika të marrë një vendim. Gjithmonë këto gjëra për sa i përket dhe monumenteve dhe po themi muzealizimit të gjithçka, edhe ditëve pushim, pra ditëve të cilat janë ditë përkujtimore, këto duan vullnet politik. Derisa të ndodhi kjo, atëherë po themi që shoqëria civile duhet që të jetë angazhuar që ta bëjë këtë gjë. Me që i ke mbajtur, si thua, gishin tek pulsi i kësaj çështjeje. Ti mund të përgjigjesh fare mirë për pyetjen që ne kishim sot. A dim mjaftueshëm të rinjt mbi si jetonim nën, jo në diktaturë? Po. Ne shumë herë kemi ardhur në studio bashkë Blendi, kemi folur për konkursin Pyet Gjyshërit, i cili i ka disa vite që zhvillohet dhe përmes punimeve që ata sjellin dhe përmes reflektimeve të tyre, natyrisht mund të them gati me siguri të plotë që e njoh mirë këtë çështje. Të rinjt nuk e njohin komunizmin, por në çastin që i motivon ata për ta njohur, pra për të bërë një përpjekje për ta njohur atë, ata janë shumë të interesuar. Sidomos për të njohur çfarë ka ndodhur në familjet e tyre, jo në mënyrë globale dhe jo në mënyrë të përgjithshme si ka qenë komunizmi këtu. Për ata shkelja e të drejtave të njeriut deri në atë fazë që ajo ka qenë dhe deri ku është futur atëherë dhunimi i individit ngelet prap abstrakte, por është shumë konkrete kur mësojnë që pas kanë pasur të afërm të tyre, të cilët kanë qenë të internuar, të burgosur dhe në fakt nuk kanë ditur asgjë. Pra ata janë rritur në familje ku nuk kanë ditur asgjë për familjet e tyre dhe në atë moment ata frymëzohen për të bërë diçka, për të kërkuar, po themi, të rrënjët e familjes së tyre se çfarë ka ndodhur, dhe aty un kam parë të rinj me punime të jashtëzakonshme, me ide të jashtëzakonshme, si ta kujtojnë të shkuarën dhe larg qasjeve bardezi që ne të rriturit natyrisht i kemi, sidomos edhe brezimi, i cili ka lindur në diktaturë, jemi produkte deri në një farmoshe të diktaturës, e cila na ka
shenjuar, duam mëzuam ne, është pjesa jon, kurse ata kanë një qasje krejt të ndryshme, pa akuzuar, po thjesht duan të mësojnë se çfarë ka ndodhur atje, pra pa pasur hakmarrje, pa pasur gjithë këto gjëra që ne të rriturit i kemi dhe i ka shoqëria në përgjithësi, ndaj nuk kemi mundur dot në gjithë këto vite, në gjithë këto dekada që të merremi me të shkuarën, sepse nuk na lë ky vështrimi e bardezi që kemi. Pra njëra palë që është e vendosur, ta mohoj atë që ka ndodhur dhe pala tjetër, e cila duke qenë përballë mos dëgjimit të vazhdueshëm të atyre që çfarë ata kanë për të thënë, të rrëfimit le ta themi të dhimbjes së tyre, dhe ata mund të kalojnë në ekstremin tjetër, duke shprehur mendimin e tyre, i cili sa vjen pra është njësoj si persona kur nuk dëgjojnë, ata përpiqen që të marrin masa, e ngrenë zërin dhe marrin siç ndodhi pra ka acarim nga brenda, dhe kjo sill një lloj, po themi një lloj situate bardezi ku është pak e vështirë që të futemi me racionalitet dhe me argumenta ta trajtojmë tamam të shkuarën sikur se ka qenë. Po përqendruar pikërisht këtu, sepse kam përshtypjen që ka kënd vështrime të ndryshme gjithmonë kur i kthesh le të themi kohës së diktaturës dhe qasjes që gjithë secili nga ne ka. Ka nga ata të cilët mos për ne, besoj që jemi të tre brez që e kemi jetuar, të cilët her pas here kur fillon dhe ti i rikthen mbrapa, hap temën e si ka qenë atëherë, si kemi jetuar në diktaturë, ka një lloj, domethënë, refuzimi të hapjes së këtyre temave, pse do të kthehemi sërish prap, më mirë të harrojmë, ç'na kujtoni atë kohë. Është vërtet e nevojshme të flitet akoma për këtë temë? Po ja, shikoni çfarë po ndodh. Kemi një opozitë e cila ka vendosur të tërheqë mandatet, ka vendosur të lë mandatet, që do të thoshte automatikisht çfarëdo zgjidhje, po them procedurale dhe teknikalitete që mund të gjejnë ata nga ana juridike, kjo do të thoshte që do të kishim një parlament monopartiak. Jemi 28 vjet pas rënies së regjimit, pra dhe pas le ta them rënies së regjimit dhe pas zgjedhjeve të para pluraliste, dhe ja ku arritëm prapë në këtë situatë, dhe unë nuk do vazhdoj sërish, unë ndeshem gati për ditë me këtë pyetje, po ti pse merresh kaq shumë? Pse ti intereson kaq shumë kjo gjë? Natyrisht ka, domethënë secili nga ne ka temat e veta që interesojnë. Në rastin tim, mua më ka qelluar që është kjo tema e cila më frymëzon, por realiteti në të cilin e ndodhemi tani, politik, na e nxjerr në pa më shumë se sa kur, përse ne duhet të kishim mbyllur hesapet me të shkuarën, që do të thoshte, të kishim sqaruar për opinionin publik që shoqëria shqiptare ende nuk e di deri në çfarë mase ka qenë dhunimi të drejtave të njerëzit, deri në çfarë mase ka qenë korrupsioni shtetëror, deri në çfarë mase ka qenë po themi mbajtja e pushtetit me të gjitha mjetet atëherë. Pra, çfarë ka ndodhur me të vërtetë atëherë në të gjitha planet, në të gjitha planet e pushtetit politik. Nëse ne do të kishim bërë këtë analizë, nëse do të kishim parë kush ishin përgjegjësit, do të kishim parë mënyrat si ata e kanë zgjatur atë jetesën, atë mbijetesën e tyre për 45 vjet, për gati gjysmë shekulli, atëherë unë do thosha ne do të ishim një shoqëri që do të ishim më të përgatitur dhe do të ishim absolutisht kundër formave autoritare Pra një shoqëri që e kalon një diktaturë kaq të rëndë, mua më duket është shumë e trishtueshme. Që gati 30 vjet më vonë ndodhet pothuajse përpara një situate të ngjashme. Po ka shumë njerëz që besojnë, gjithmonë më shumë njerëz që besojnë, ndoshta nga dëshpërimi, po themi, i këtij realiteti jo të kënaqshëm. Po. Se asnjëherë nuk pati se gjithçka ishte një plan, se të dyja palët që erdhën, opozita dhe opozita, ishin në fakt pjellat e PPSH-s. Sa qëndron kjo? Shiko, kur nuk kemi fakte, pra kur nuk kemi fakte kokëforta që të flasin për atë që ka ndodhur, këtë hapësirë boshe të mungesës së fakteve do ta mbushin gjithmonë teoritë e konspiracionit dhe do ta mbushin gjithmonë, po themi thashë, themet apo idetë e ndryshme. Në këtë rast, unë vetë personalisht besoj që ka një të vërtetë në këto zëra dhe në këtë kritikë që bëhet, duke parë si rasti sistemi jon dhe duke krahasuar atë me rënien e murit Berlinit për shembull, edhe të vendeve të tjera të lindjes, nuk do të thosha që në Shqipëri duke parë dhe kohën që ne patëm, sot jemi datën 20 shkurt dhe kemi në 20 shkurt 1991 rënien e busit, ndërkohë rënia e murit Berlinit kishte ndodhur që në 89-ën. Pra zgjat 1-2 vjet derisa erdhi informacioni derisa njerëzit morën kurajo që të lëvizin pak, po jo vetëm njerëzit, derisa vetë pushteti politik, duke parë çfarë ndodhi Ceaușescut, mendoi të mos mori masa për të mbrojtur veten, nuk mori masa që të hapte Shqipërinë, kështu që mendoi që nuk ishte një revolucion
revolucion ajo që ndodhi atëre në Shqipëri, por ishte sigurët e dominos që bien. Pra ishte një lëvizje domino, pra pasi ndodhi procesi në gjithë vendet e tjera të lindjes, ai do të vinte edhe në Shqipëri, por nuk ishte kaq radikal, si rënja siç mund të ketë qenë në vende të tjera, duke qenë që nuk ishte kaq radikal, atëre dalin edhe të gjitha këto prapaskenat e tjera që mendohet që mund të ketë qenë, që ka qenë një tranzicion ose një fillim tranzicioni i negociuar mes palëve. Megjithatë, ai mund të ishte ashtu, por kjo nuk do të na ndryshonte ne që me kalimin e kohës të kishim pasur një ndryshim të elitave, të elitave politike dhe të elitave tjera kulturore, pasi të mos harrojmë që elitat ishin në krye të universiteteve, në krye të mediave, në krye të gjithçka që ishte atëre, dhe kalimi i këtyre elitave nga koha e shkuar në kohën pra në demokraci, pa pasur ndonjë ndryshim, natyrisht do të na sillte te situata që jemi sot. Kështu që ndaj është e rëndësishme, do thosha unë që të kujtojmë, por sa më e rëndë jetë situata sot, aq më shumë rritet ajo që ne perceptojmë si nostalgji për sistemin e shkuar. Pra sa më shumë të kemi këtu krime, vrasje të grave të njerëzve, aq më shumë njerëzit mendojnë sa mirë ishim, sa mirë ishim atje. Kështu që ne kemi një, siç e thotë edhe titulli një botimi studimor që do ta prezantojmë në kuadër të ditëve të kujtesës, pra jemi një shoqëri që akoma lëvizim me sapatisë dhe nostalgjisë, pra nostalgjisë për atë që ishte dhe që një pjesë të popullsisë i duket që kishte qetësi, që kishte ca gjëra pozitive, dhe apatisë së sotme edhe për të reflektuar mbi të shkuarën, por edhe për të qenë si të fortë dhe të vendosur për të ndryshuar diçka sot. Dhe ajo që mendoj unë çfarë na kanë bërë këto 30 vite, çfarë na bën një 50 vite të gatit komunizmit, edhe këto 30 vite është vrasja e besimit te shoqëria shqiptare. Kjo është gjëja më e rëndë që mund të ndodhi, vrasja e besimit që një gjë mundet që të ndryshojë dhe që diçka do të jetë mirë, dhe kjo siç e dim sjell pastaj dhe gjithë lëvizjen e trurit dhe gjithë po themi emigrimin i cili do duket në kohët që do vinë, pra në vitet që do të vinë, që nuk ishte as pak pozitiv. Zakonisht kujtohet për të mos harruar, kujtohet për të nxjerrë mësime, nga këndvështrimi si gazetare, ndoshta edhe për te politikës. Mendon se shqiptarët vërtet kanë nxjerrë mësime nga ato 50 vite diktaturë? Po, pikërisht sa e thashë, nuk kanë nxjerrë mësime, sepse nuk kanë pasur ballafaqime të shkuarën. Është njësoj si në jetën tona private. Ne bëjmë gabime, ndonjëherë bëjmë gabime të rënda, pa dashur, ndonjëherë mund t'i bëjmë ato gabime sepse duam të arrijmë diçka dhe përdorim një rrugë. Dhe në çastin që e ndjejmë që është gabim dhe na dhëm në atë moment, nëse nuk do merremi tamam me këtë për ta rregulluar atë, ne do të vazhdojmë. Atë zinxhirin e gjërave e shohim në politikë, nuk ka ndryshuar asgjë. Janë ndruar 17 qeveri deri tani, secila po themi ndryshon, dhe shpresa e njerëzve e qytetarëve shqiptar që diçka do të bëhet më mirë sa vjen dhe po ulet. Pra më thoni, s'ka ndryshuar asgjë në këtë pikë. Kështu që unë do thosha që nuk kemi mirë, por në këtë kuadër ditët e kujtesës edhe numri i madh i aktorëve që janë të përfshirë aty, do thosha institucionet më të rëndësishme që kemi, Instituti i Studimit të Krimeve, Autoriteti i Dosjeve, Kujtopikal, universitete, persona të caktuar, të gjithë janë të përfshirë, shoqata të përndjekurve politikë, të gjithë janë të përfshirë që duke ndihmuar njëri tjetrin dhe që të gjithë me mbështetjen e Fondacionit Konrad Adenauer në shumicën e aktiviteteve për të vendosur në fokus këto ditë, po themi kujtesën, edhe pse situata politike është e nxehtë. Pra është më e përshtatshme. Në shembulli gjerman, me që po përmend Adenauer, këtu është gjithashtu një ndër më pozitive, se si mundet të ballafaqohesh me të shkuarën. Po, ky është njëri ndër punimet që prezantohet këtë vit. Po. I cili titullohet Me sapatis dhe nostalgjist. Pra ti e preke paktën. Që kjo është ku jemi ne si lavjerës. Këto janë punime shkencore të një konference të bërë një vit më parë, dhe ato janë të përzgjedhura, të redaktuara, pra një punë tamam e madhe që për të parë në fusha të ndryshme, pra po themi nostalgjia në fotografi, në objekte muzeale të lëna për gjysmë siç është piramida. Është një artikull mjaft interesant shkencor për piramidën i shkruar nga një studiuese amerikane, pra është një botim ku po them pjesa më e vogël janë shqiptar, ka një sërtues që shkruan aty, dhe mua gjithmonë më është dukur interesante se si të tjerët huajt na shohin ne, ata që njohin Shqipërinë, kurse unë vetë personalisht për shembull kam një studim aty për mënyrën si brezi i ri kujton, dhe natyrisht dal në një përfundim që ne njohim që të gjithë, pothuajse, po
pa ato vlerat empirike që ne kemi studim që natyrisht brezi i ri ka një kujtesë të huazuar, një kujtesë e huazuar nga familja së pari dhe pastaj nga media, në fund nga shkolla, nga pak informacionet që merr dhe dikur krijon atë kujtesën e vet, një kujtesë mikse me gjithçka që i rrëfehet. Në çastin që ne nuk flasim për të shkuarën, ose mundet të emitojmë informacione që nuk janë ato siç ka ndodhur, po mundet ta manipulojmë të shkuarën, duke evidentuar personalitetet të shkuarës historike, të cilat janë shumë të dyshueshme, po duke i ngritur sot në piedestal. Atëherë kjo kujtesë e të rinjve është një kujtesë edhe kjo e manipuluar dhe kjo do të vazhdojë kështu. Është rrezikshme, se unë doja të pyesja pikërisht për këtë, po ti ceke pak për këtë, sepse unë doja si këtë argument. Të rinj kanë një prirje drejt revolucion, shumë janë me Che Guevarën, e kupton në bluzën. Pra është ai romanticizmi i revolucionit, e komunizmit e të majtës, është ajo shpreha që kur je i ri 20 vjeçar mendon me zemrën e pastaj 40 vjeçar duhet të kthehesh në anën tjetër, por ky rrezik ekziston edhe tek të rinjt tanë, që të ketë një romanticizëm mbi atë çfarë ishte nga padjenia. Dhe unë shikoj dhe i përmendëm pak më herët ka edhe disa, po themi, bare, klube, gjëra që sjellin objekte të asaj kohe, ku gjërat duken cool, gjërat duken interesante, gjërat duken mund të kenë qenë të bukura. Dhe kjo nuk mund të ishte më larg atij realitetin se sa. Po, të jap shumë të drejtë në këtë dhe unë e ndjej këtë me shqetësim dhe me kuriozitet, nuk do thosha vetëm me shqetësim, pasi ne jemi në një demokraci, demokracia do me thënë e drejta i secilit edhe për të menduar gabim. Dhe për të gjykuar krejt gabim për gjërat. Pra nuk asnjëri nuk e ka atë. Ndoshta kjo është një mënyrë për ta parë pak me ironi deri diku. Jo, për fat keq nuk më ka rezultuar kështu në ato vende ku unë kam shkuar, ku kjo përdoret si trendi Che Guevara ose edhe komunizmi, komiteti i partisë objektet, nuk më ka rezultuar, nuk kam parë qoftë një mbajtëse bire, për aq që ishte të paktën diçka reflektuese kritike në një objekt të vogël, në të cilin, pra në një letër ose në një të shkruaj që dhe kujdes, këtu futen në një zonë që sidoqoftë, po themi komiteti si ide ose të tjera objekte të diktaturës kanë qenë në funksion të gjitha të mbajtjes së një pushteti dhe të një regjimi i cili i ka lërë duart me gjak. Të paktën të shikoj një element në këto vende kur unë futem, përpiqem të shoh një element kritik dhe pastaj pjesën tjetër mendoj mbase dhe ata po e marrin me ironi. Por unë mendoj që të rinjt që frekuentojnë këto më shumë janë studentë dhe është ai brezi i cili ka kaluar të anë si brezi i djegur për sa i përket kujtesës, pasi nuk kanë pasur asgjë në shkollë. Tani kurrikula ka ndryshuar pakës, po ka edhe një lloj ndërgjegjësimi më të madh. Ne vetë si institucion punojmë shumë me gjimnazistët, pasi unë kam parë me studentët, është pak vonë, pasi studentët janë formuar. Ne punojmë me gjimnazistët dhe unë shpresoj shumë që ata mira gjimnazistë që ne prej vitesh kemi trajnuar bashkë me mësuesit e tyre, kanë marrë pjesë në konkurse, kur të shkojnë të futen në këto bare trendi, me këto emra të së shkuarës, po themi, emra që duan të tërheqin dhe nostalgjin, po edhe trendi, le të shijojnë, pijen, çajin, çfarëdo që të bëjnë aty. Por thjesht ata jam e sigurt që në 1/100 e sekondës do t'i kujtojnë gjërat që ne kemi treguar. Do t'u vinë në mendje dokumentarët, do t'u vinë në mendje ata persona që kanë takuar vetë, të cilët kanë pasur një kalvarje të tmerrshme për disa gjëra, po themi krejtë rastësore në jetën e tyre. Kështu që e gjitha ka të bëjë me edukimin, do thosha unë. Ne mund të duam me dhunë të vendosim sot një ligj i cili të ndalojë gjithçka. Unë nuk jam për këto gjëra, sepse prap kjo do na kthente diktaturën në një farë mënyre. Por vetëm edukimi i vazhdueshëm dhe ndërgjegjësimi vetëm ky mund t'i bëjë njerëzit që ta kuptojnë vetë çfarë është e mira dhe çfarë është e keqja. Ne nuk mund të jemi apostuj moral më në këtë vend, dhe duhet të shpëtojmë nga kjo. Le të themi data 20 shkurt ku përkujtohet gjithçka dhe flitet për këto tema që ne diskutuam në emision dhe jo vetëm për të mos harruar natyrisht. Dita kujtesës nisin nesër zgjat 7 ditë. Jonila Godole, faleminderit për kohën. Faleminderit shumë për ftesën. Edhe urime për punën. Kjo ishte gjithçka. Jemi në fund të emisionit, ora është 8:47 minuta, duhet t'i lëm linjën Albalishanit dhe Ditarit që vjen mbas pak. Ne natyrisht që falenderojmë që qëndruat me ne, ftesa ngjilet gjithmonë e hapur, jemi sërish nesër në orën 7 duke ju pritur këtu nga dy CNN në Dita Jonë. Shihoni ditën e sotme. Absolutisht, sepse dita janë mbaron, por nuk mbarojnë lajmet, kështu që mbaheni me A2 CNN që mban të informuar gjatë gjithë kohës. Mirupafshim, ditë mbar.